Redi yd. Print trenu ni dhe Podravka. Një mëngjes e pijë. Kohëm edhe një herë. Po, në kajra... Bukër se shpesh më po këto kote fundë. Javet bashkë, kështë që edhe në javën vëjmë në avijen qështu kam një ditë, dy ditë më ngu, për shkak që keken... Ani, mirë. Keka është ashtë sezona e Dortmundve dhe e duhet shumë... është shumë i angazhume. Po, shumë i angazhume është edhe kanë thirë shumë në për Dortmundve dhe... Edhe kështu që përna më ngën keka, po nuk ka lidhe kjo. Emisioni vazhdan. Po, mirë mëngjezi për mirë. Që ka kje kjo mëtë, se du në u befasova definitivisht. Nuk ka qenë shumë ftoft, në ashtë është prit edhe shiju i cili po bjen për momente. Absolutisht, heq ftoft, e kemi po edhe në vetura tora që s'ka pas asë edhe pak bile akull, po edhe kemi paralembru në fakt me grafika tona që së do të të ka me pas reshje kletat shijut, si pasu e këtyre reshjeve normal që edhe temperaturat do t'jem pak sa më të ljarta. Pra, është ftoft, po ju edhe asë shumë, kështu që du të bëjmë i gati për nesër dhe masinësër, pasi që temperaturat do t'bjen drastikisht. Mirë. Këtë borë? Jo, borë, akuma nuk do t'ketë borë, po shpresojmë që këto reshjet borës t'i shojmë, pse jo edhe sëtë, nëse jo në temperaturat e ullëta, atër edhe këto reshje shiu mund të qëndrohen pra në pjolla borës. Si do që uftë, ju theme dhe njerëmi mëngjezi pra gjithë shikuesve të orës 7, uroj të keni edhit samë të mbarë për sëtë, e meteorologës e përket teritorit të Kosovës parashuem mod kryesisht vranët, do t'ketë intervale me djelë në disa pjesë të vandëve, po ashtu në pjesën përëndimore, po shohem pra edhe rishë shiu. Temperaturat minimale kanë zbritur duke filluar me qytetin e Gjilani dhe Mitrovicës me minus 1 gradë Celsius, po vazhdojnë 0 gradë në Ferizaj. E pas ditë, temperaturat maksimale do të kënë ngritje letësisht dhe pritë të arrim nga 7 gradë në Prishtinë, 7 pashtu do të jetë maj larta në Pejë dhe Prizrenë, kurse qyteti Gjakovës më në fund pra poshojnë me një temperaturë 2 shifrore që do të ashenoj pra në termometrë dheri në 10 gradë Celsius. Gjakovës si gjithmon pra edhe përstot me ngrata. Dhe në 10 gradë kështë? Po. Dullë vera? Befasi e madhe, po si të qoftë këtë e bënë edhe shiu. Mirë, shkojmë tani në Shqipëri, e Shqipëria si pas meteorologëve do të karakterizohet nga mod kryesisht me djelë, po shumë edhe vranësira që do shrojnë me të reshurat të shiu, të këto reshë sigurisht do t'jenë më prezent pra në pjesën veriore dhe në atë qëndrore. Temperaturat minimale po fillojnë me kurqën si të mund, pra me minus 1 gradë Celsius, 2 në Peshkopi, 4 po vazhdojnë në qytetën e Kukësit. Ndërsa pas ditë, temperaturat më të larta do t'arinë nga 3 gradë, në fakt nga 9 gradë në Tiranë, 10 do t'jetë më e larta në qytetën e Durësit, pjesa jugore pra dhe kësa radhe, saksej qyteti Sarandës do t'jetë vendi më ngrohtë me 15 gradë Celsius. 15 gradë pra 5 gradë më shumë se tek ne. Edhe me i mullo. Mirë, shkojmë, vazhdojmë tani tutje edhe me rajonin ku ekspertët parashojnë që i gjithë rajonit do të përcjellet nga mod indryshushëm, vranësira, po ashtu rreshë shiu edhe djelisht që do t'jetë prezent pra gjatë pazitës. E temperaturat më të ullëta kanë shënuar duke filluar me Rozhaj minus 4 gradë Celsius, një në Struk, 3 po vazhdojnë në qytetin e Ohrit. E pas dite, maksimalit do të kënë ngritje letësisht dhe pritët të shënojnë nga 11 gradë në Budë, te do tjetë me larta në Shkup të Maqedonisë, e qyteti i Dubrovnikut, kësaj radhe do tjetë vandu me ngrot me 14 gradë Celsius. Pra 14 gradë do tjetë me larta se përket rajonit për dite në sotme. Është ku atë shohim kontinentin Europian, e Europa si gjithmon pra do shoshrohet me mod të ndryshueshëm, po shohim djelë që të ndi, mjegull në disa qytete, po ashtu në pjesën verlindore rreshje bore, aty sigurisht ku janë edhe temperaturat minimali më të ullëta në fakt.
Pra minimalit po shohim që po shënon nga minus 3 gradë në qytetin e Shën Petersburgut, minus 4 në Oslo, minus 1 po vazhdon në Londër dhe Paris të Francës. E gjatë ditës temperaturat më të larta do të arrijnë nga 13 gradë në Madrid, 14 do të jetë më e larta në Marseille dhe Rom të Italisë, e qyteti i Gjenovës, së bashku... Ibiza, po shohim që Ibiza pra do tjetë vendi më i ngrohtë për sot me 17 gradë Celsius. E po shëndesim Kristinën shumë të mbrave cila mentalisht është në Ibiza. E po shëndesim shumë ljumë si ajo që është atje. Jo, spanjullë. Shko lidhje. Ani 17 gradë për anëci. Shumë ngrohtë atje, më krasim me neve, mirë shumë. Tani nga Europa shohim Prishtinën për gjatë 6 ditëve vijuese, parashikimet po na tregojnë pra që si pas kësaj grafike, për shumë që nesër do të ketë rrëshje të borës, të shohim sa janë të sakta këto gjasa, me rëndësi do të hymë edhe në website atjerë dhe pritët që ta konfirmojmë në edicionet e radhës. Mirë, si pas pra meteorologëve, për shumë që do të ketë më të ndryshueshëm gjatë javës, vranësira diell, po ashtu edhe rreshe bore, po shpresojmë që është e vërtet, pra minimalit do të cilin nga minus 11 gradë Celsius deri në 0, e maksimalit minus 3 deri në 7 gradë Celsius. Pra, si që se ka dhe më parë që do të ketë rënje drastike të temperaturave minimale, pra do të jetë mjaftohet, po për këto rreshe borës mbetet shihet. Për vitrive është një trajsh se o me konë shumë fëtoft. E shumë tani pra edhe një herë teritorin e Kosovës, për 3 ditë vijuese, parashikimet për nga tregojnë që gjatë këtyre pra 3 ditë do të keme garancira, rrishet leda të borës, po ashtu edhe erë që pritjës dhe fryojnë nga pesa veri orën në shpërësi, pra 7 metrë për sekundë. Temperaturat më të ullëta do të lëvizin nga minus 4 dheri në 0, maksimalit minus 2 dheri në 7 gradë Celsius. Faleminderit. Faleminderit. Për gjitha këto informata. Dhe të tëtë për mërana këtyre 2-3 ditëve, do të kemi shi, djeli, burë, ka pak, gjithka. Gjithka ka pak. Shkojmë me lojmet e para me Flerend Zeqej. Kosovës, sërbët e qeverisë dhe vandit Kosovës i shkuan dje në Beograd si mysafir të kryeministri Serbisë Aleksandar Vučić, e ky fundit u dhan një ultimatum në afat shumë të shkurtër. Deri me 31 dhjetor, ta kthejnë Ljubomir Marićin në postin e ministrit të pushtetit lokal, shefi ekzekutivit sërbi Qej Selama dhe pushtetit shqiptar në Prishtinë. Kur të dërat Aleksandar Vučić në Beograd, të gjithë politikanët sërbë në Kosovë duhet i përgjigjen ftesës. Ministra deputet të listës sërbë që po kalen në një kriz këtë të hanë qysh në 9 të mëngjesit, shkua në qeverinë sërbë për takim urgent. Pas bisedime e 60 minut që u tha se kryeministri sërbë u dha ultimatum bashkohen bazve të ti në qeverinë dhe kuvendin e Kosovës. Gjithë shka lidhet me atë se kush do tjetë minister i pushtetit lokal në Prishtinë, Mirjana Jepci që e mrua Rishtazi, apo duhet të kthehet i shkarkuari nga kryeministri Kosovës Isa Mustafa, Ljubomir Marići. Kryeministri Vučić dha qartazi porosin për përfaqësuesit sërb në Kosovë me tohi, se ata duhet që vendimet e tyre t'i sjellin në mënyrë të bashkuar dhe për këtë ata që kryen vete dhe pa qeverinë e Serbisë kanë sjellur vendimin politik që ta shkarkojnë Ljubomir Marićin, duhet që deri me 31 dhjetor ta tërheqin këtë vendim të dëmshëm dhe ministrja Mirjana Jeftić duhet të tërhiqet. Kështu ruhet bashkimi dhe përfaqësohet populli sërb, ndryshe jo. Vetish ministri që ishte i vetmi përfaqësues nga Kosova që foli pas takimit tha se nuk e di pse u shkarkua, derisa ironizoi me shefin e tij në qeverinë e Kosovës. Unë jam shkarkuar pa asnjë shpjegim, megjithatë atë sa kam dëgjuar Isa Mustafa nuk ka qenë i kënaqur me disa deklarata që unë i kam dhënë. Për këtë s'kam përgjigje, por mendoj se politikisht jam më i pjekur se Isa Mustafa. Do se nuk foli pas takimit që kishte në mëngjes, e ku mungoj vetë ministrëri Kosovare Jeftić, shefi qeveri sërbë i bëri të qarta pritjet që i ka kërshi listës sërbë në Kosovë. Gjdo ndarje me sërbësh në Kosovë me tohi është gabim. Unë ju bëra thirje atyre që vendimet i marin bëja të se që ka flasim dhe jemi marrë vesh ne, e jo mbi vendimet që do t'i merë të dikush me disa njerës dhe cilët nuk përfajsojnë interesat e Sërbisë. Pashtu Vučić qaj mesaje kërcenuese në drejtim të autoriteteve kosovare, nëse ato nuk bëjnë hapet të sak drejt themelimit të bashkësisë komunave me shumicë serbe.
Nishtë në silu zhëllëli dhe provodin... Ekziston ideja që ne duhet të presim edhe disa javë, por mos haroni e keni ujdin e Bruxellit që duhet plotësuar, e në vend se dikush t'i plotësoj detyrimet e ti, po tentojnë t'i blejnë disa sërbë. Nëse keni menduar se sërbet nuk kanë përgjigje në këtë, keni gabuar. Pas kësaj, Kryeministri i Serbisë tha të hënën publikisht se krishtlindjet ortodokse që i bie në fillim të janarit do t'i kalojnë në Kosovë. E ndërsa, Kryeministri i vendit Isa Mustafa e kishte dëruar Ministrin Maric vetëm për shkak të përkatësisë së tij etnike. Po të ishte shqiptar, ai tha se do ta kishte shkarkuar shumë herë. Ljubomir Maric e ka tepruar. Ish ministri nga radhët e listës sërbska nuk rreshti asnjëherë se bëri deklarata dhe veprime kundër shtetit të Kosovës, e këtë gjë e ka hetuar edhe shefi i tij Isa Mustafa. Pasi u bë gjatë, Maric nuk po mbushej mend, kryeministri i Kosovës e shkarkoi atë. Në fakt Mustafa tha se qyshmotja tërhoqi vërejtjen sërbit, por nuk e përjashtoi deri para pak ditëve. Por pse duroi ka gjatë mohuesin e shtetësisë së Kosovës? Me qenë se kemi një situatë në cilën ne po kemi një vullnet dhe po jemi pak ma gjenerosë sa i përket hapsirës për integrimin e komunitetit sërb, tu pas parasysh edhe rrethonat në cilat ndodhemi, jam munduar që të bisedoj disa herë me ta, t'i baj vërejtje dhe t'i them se do të duhet të respektoj ligjin, duhet të respektoj kushtetutën edhe duhet të respektoj rendin parasysh e çdo gjë që mund ta thot në seancë që mbledhet qeverisë. Mustafa tha se ministrin e pushtetit lokal do ta shkarkonte edhe sikur bartësi i këtij posti, të mos ishte serb. Po them sot publikisht se po të ishte një ministër, themi shqiptar, ai qysh motis do të ishte ministër. Në vend të Maricit është caktuar Mirjana Jeftić, që është kontestuar nga një pjesë e mirë e politikanëve serb të Kosovës. Mustafa që i vlerësoi si të papranueshme reagimet në Beograd për shkarkimin e Maricit, po këmbgul se ministresha e re është zgjidhje e mirë. Ata janë të interesuar që ministrat e tyre të punojnë, ta bëjnë punën si ministra edhe që të përfitojnë nga ajo punë popullata sërbe në Kosovë, për edhe të përfitojnë qytetarët e Republikës së Kosovës. Unë mendoj se është bërë një zgjidhje mirë me ministrën e re Mirjana Jeftić. Në këtë frym shefi i qeverisë u tha të gjithë politikanëve sërb, si atyre të deleguar në Prishtinë, por dhe atyre lokal, se askush nuk ka të drejtë të marr pagë nga shteti i Kosovës e të mos bëjë punën e duhur për këtë gjë. E shefi i grupit parlamentar nga AK Palekaj ka kritikuar ashpër kryeministrin e vendit Isa Mustafën për zhvillimet e fundit në raport me listën serbe. Ai ka thënë se Isa Mustafa në krye të qeverisë Serbia do të vazhdoj të konsideroj Kosovën si pronë saj. Lekaj ka quajtur Gjuriçin si bandit, që jep ultimatume dhe kërcënon për krimin e asociacionit sipas ligjeve të Serbisë, ndërsa për kryeministrin e Kosovës tha se po sillet si pul deti që nuk i dëgjohet zëri. Pas këtij postimi të Lekajt, menjëherë është përgjigjur kryeministri Mustafa në Facebook. Ai ka shkruar se çfarë ka deklaruar Gjuriçi është niveli i palet, të dy këta shërbehen me gjurë rrogaçesh, ka shkruar kryeministri Mustafa. Me lajme dhe zhvillime të tjera bashkë do takohemi pas 30 minutave. Faleminderit Florent për gjitha këto informata, është koha për bllokun e parë apo storitë e para të programit të mëngjesit. E kësaj here vjen gazetari Ardian Gazeri, i cili vjen me një histori shumë të bukur që ka të bëjë me një shpikës të inhalatorit. Inhalatori është një instrument i cili përdoret zakonisht për njerëz të cilët kanë probleme me frymarrje, këtu po i shohim edhe pamjet të cilat i kemi. Pastaj vinë më të rejat nga fusha e sportit, sigurisht se sport kemi më pak këtyre ditëve, është Liga Anglisë ajo e cila e mban primatin si liga më e fortë, njëjtën kohë më aktive. Pastaj e kemi motin dhe në fund lajmet. Është koha për Ardian Gazetë. Mirë më ngjesh. Mirë dhe në program të mëngjesit. Me problemet, sidomos me në kohën të cilën po jetojmë, me ndotje të ndryshme të cilat janë, sidomos me krijimin e alergjive të ndryshme, po ashtu edhe me ndotjen e cila po shihet që është shumë e madhe, atëherë sigurisht se na duhet edhe një instrument i tillë siç e ka zbuluar
ose shpik si... Mi e letu vetit jetën. Mi e letu vetit jetën, se për çka është fjala? Fjala është për një inhalator i shpikur në Kosovë, është i patentuar, bëhet fjalë për Smail Mulaj, me profesion elektricist në qendrën klinike të mjekësisë familjare në Pej. Kjo shpikje ati i ka ndodhur rastësisht, nga kurioziteti i tij, prej elektricisti, është prish makina e inhalimit në të në qendrën mjekësisë familjare, edhe ka fillu me riparu. Bum, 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 e ka kryu të vetën. Kështu që për ma shumë për ndjekim storën, e shohim që si. Hajde, shkojmë deri në pejën e Ardionit. Ky qytet njihet si vend i vlerave dhe kulturës. Janë njerëzit ata që jashtojnë hijeshin pejës. E peja ka 10 karakter të tillë. Në pamje të parë duket si njeri i rëndom, por mendja e tij bën projeksionet të veçanta. Profesioni që ushtron është elektricist, por i shkojnë përdore edhe inovacionet. Shpike e tij është ky inhalator që u shërben të gjithë atyre që kanë probleme me frymarrje. Ndërtimin e saj e filloi për të ndihmuar personat në nevojë, por ja që i doli një shpike e bukur. Unë këtë shpike e kam bërë, këtë pajisje e kam bërë duke parë nevojën për pacient, që ka nevojë dhe aparatet e vegjël që nuk po funksionojnë që shduhet. E kam punu këta për të mirën e pacientëve. E kam punu, nuk e kam ditë se qka jam të punu. Në fakt, unë e kam ditë që qka jam të punu, por nuk e kam ditë që mundet me konë një shpikje e rej. Si çdo inovacion, edhe kjo makinë ka kaluar në për të gjitha fazat e inspektimit para se të patentohej. Ishtë drejtori që ka qenë këtu në QKMF, më ka udhëzu, tha, masi që i ka pa pajisjen, tha, më ka udhëzu për me shku Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, për me bo një kërkesë për patent, për mu patentu pajisja. I kam bo kërkesën, pas një viti e gjysëm ashtu, i kam plëcu ato gjitha. E veçanta e këtij mjeti është se në të mund të shërbehen të gjitha moshat. Kjo mundësohet nga presionet e ndryshme të ajrit në këto valvula. Këto janë maskat për inhalim të pacientëve. Tash i vendosim këto në aparat, ku mund të kryjnë inhalimin pacient. Ky aparat shërben për 4 pacienta, si po shifet. Se i përket presionin dhe ka njëta ju? Presionin e ka konstant, gjithë dalje e ka presionin konstant, por nuk është presionin njëjt. Dalje e pare ajrit është e dedikume për moshat 3 për beba, e ka presionin ma të tëllt, nështë këto dy daljet janë me presion ma të lartë, edhe i treta është për mosha plesve, për mendoj, që është një presion i mesëm, krasi me këtë tjera. Por shpiket e ti nuk mbarojnë me kaqë. Shumë shpejt, Smail Mulaj pritet të kryoj edhe një mjetë të ri që shërben për pastrimin e ajrit dhe mbrojtjen e ambientit. Projekti i radhës është një pajisje e madhe, pajisje gjigante të quaj, që është për parandalimin e ambientit, ndotjen e ambientit, njëkësisht është edhe për parandalimin e ngrojës globale. I ka disa funksione, filtrimin që e ban të ajrit ndotën, edhe temperatura që kanë këto rafinerit që lirojnë një temperaturë shumë të madhe, e banë zvoglimin dhe një mas shumë caktume, një mas shumë të ullët, për më ndaj, e ullë temperaturën e ngrojës. Mirë vë dokës, ha?
Aha. Mora do oksigen. U këfjela pak. Kësha pas dëshirë me cek që kë njeri, Smail Mulej, edhe pse ka rrit me shpik një makin t'il. Edhe me patentu, po ashtu të njejtën e cilë është një procedurë gogje fështirë. Kë nuk po gjemë për kraje financiare në asni formë, nga asë kush në këtë vend, që me mujtë me implementu këto me fabrikun, po në seri, me mujtë me shqit, diku. Kështu që i kësha lut institucionet shtetënore, njerës të ndryshëm cilët kanë mundësi financiare, të ndimoj një projekt tilë, sepse vërtetja vlenë edhe për shësrinë të onë, sepse faktikisht aja ta e ka fillu me i bo mirë shësërisë, ndërsa e ka dalë një shpike. Ta të regojme dhe ne zamën e madhë, të ndimojmë këti njëri. A jenë të knaqën të qendrës klinike mjekësore familjare, që shështë ajo, a jenë të knaqën me spaku me punën cilin po e bënë kjo makinë? Faktikisht jenë ma të knaqën, sepse ma shumë me këtë makinë, sësa me ato makina tjera cilat i kanë pasë, cilat kanë qenë të fabriku me jashtë, diku. Sepse deri tani, diku, 3-4 mujë ka që është vendosë aty, edhe nuk ka asë një prishje. Edhe po të kënë do një prishje, është mjeshtre atë e cili mundet në regullu. Faleminderit Ardian për gjitha këtu informata, është koha për Jonin dhe më trejat nga fusha e sportit. Veta jonin a i përqen dua. Qa është dua? Njëshi. Jone, që kemi të reje prej sportit? Kemi ndeshit. Dhe më të ashtë e është kjo pjesa përfundimtare? është pjesa përfundimtare, me gjatë anglez nuk kanë përshim. Tash është kjo... Me datë ne kanë lujen tjetër. Po, kanë lujen tjetër, është Boxing Day, pra është kjo pjesa ku Premier Liga të zhvilloj disa ndeshin një kuhë të shkurëtër. Pra Boxing Day qëhet parasyje se do të kjetë shumë... Do të rejen, me një fjallë. Mbrëmjë në zhvilluar, përthuj se gjitha ndeshe të javës të 18, Chelsea po vazhdën paracitit fantastike, është fitoria 12, resht 3-0. Bile Guardiola dje tha që shumë fështire ka me... Ja, do të kjetë shumë të fështire, shumë interesant në 4 rastet e fundit kërë është shpallë kampion, gjithë mund ka qenë e para në kohën e Krishtlindjeve, ta është do të të kemi kalu, shumë gullë në partë aksion... Si e pjek si gulla kur kemë Barcelonë, po po jepë të? Duke që ka ndru edhe puna taktikës së trenerit italian Antonio Conte. E përmendëm që është fitoria e 12 dhe kështu ka një e përsindaj skuadrave tjera. Arsenal ka shënu një fitore të rëndësishme ndaj West Brom Albion, pastaj kemi humbje në radhës të skuadrës Leicester City, të kampionën shumë në qëfar minute ka shënu gol skuadrë Arsenal në minutën e 88, ishte duke barazuar pikërisht me West Brom Albion. Manchester United ka shënu një fitore tjetër të rëndësishme, po këndelët Manchester me Guardiola 3-1 ndaj Sunderland, po me Mourinho. Swansea City ka fituar ndaj West Ham United, në fakt West Ham ka shënuar fitore të thellë 1-4, kurse Manchester City po ashtu ka shënuar fitore ndaj Hull City 0-3. Chelsea është pra lider me 46 pikë, 39 ka Manchester City vendit të dytë, pra është bën një shkëputje kogja e madhe. Liverpool është e treta, apo ka një ndeshje më pak. Arsenal është e katërta me 37 pikë, sa ka Liverpooli, por me një ndeshje më shumë, pastaj vjen Tottenhami dhe Manchester United. Liverpoolis po dëgjohet shumë, nuk është në media shumë. Jo, me gjithatë, po bën loj shumë të mirë, dhe po shihet që është në pjesën e naltë të tabelës. Shumë interesant, Milot, sepse kampioni aktual është në vendin e 16, po bëhet fjallë për Leicester City, është 4 vende nga rënja ligës, dhe vetëm 5 pikë i ka nga skuadra dhe e fundit Hull City. Nuk bjenë, e kam potencu shumë mirë, që si vjetë kanë mu koncentru në... Me gjithatë nuk është ideja që më rahë dhe pej ligë, edhe se vitin e kalum me të kujtu që do sot kanë qenë në kësilloj situate para vitit 3, po pas vitit 3 ka fillua e shpërtimit. Hajde përthemi hipotetikisht, fiton Leicesteri, fiton Champions League, edhe bjend një të në kupi ligës. Kjo është shumë interesant, sepse në Europa League,
ka qenë skuadra e Cyrihut nga Zvicra, cila është në ligën e dytë, po si fitues i kupës së Zvicrës, ka pas drejt me lytë në garat Europa Ligës, pra ka një lej tilë. Jo, metën liga, nuk metën ligë, që fëse fitën që apë qenës liga, nuk ka lidhe. Nuk lidhe të asgjë me ligat vendore. Vetëm nëse afo liga angleze, për ndryshe nuk ka gjas. Do të flasim më pak për ndeshjet e NBA, pas Krishtlindjeve ku zakonisht ka ndeshjet me skuadra të forta, ku balafaqon skuadra të forta, mbrëm ka pasur shumë ndeshje, befasën fitoria e skuadrës Detroit Pistons, që është një prej skuadrave më dopta në NBA, kam pushtur skuadrën e Cleveland Cavaliers 106-90, pra kampionin aktual, fitore ka shënuar edhe Chicago Bulls, që kam pushtur Indiana Pacers në një ndeshje interesante 90-85, po i shumë pamjet pikërisht nga ky takim, ku Dwayne Wade ishte basketbolisti më i mirë i këti dueli, pra i ndeshjes Chicago Bulls Indiana Pacers, pastaj ka shënuar fitore edhe Houston Rockets ndaj skuadrës e Phoenix Suns, e pikërisht nga kjo ndeshje Milota ta shohim edhe një video shumë interesante që kemi përzgjedhur për sot. Minnesota Timberwolves e kam poshtur skuadrën e Atlanta Hawks me rezultat 104-90. Pra këto kanë qenë disa prindeshjeve, sepse ka pasur shumë takime, edhe ndeshja fundi që para 2-3 minutave përfundoj ishte mes Sacramento Kings dhe Philadelphia 76ers, rezultat minimal 102-100, shënuan fitore skuadra e Sacramentos. Një lajm shumë të shpejt edhe nga futbolli, po flasim për mesfushorin e përfaqësues të Kosovës Bernard Berisha, i cili do thotë ka ndruar ekipin, nga skuadra Anzhi ka kaluar tek Terek Grozni, skuadra nga Qeqenia, ku janë edhe dy futbolist shqiptarë, Disi Roshi dhe Bekim Balaj, pra është bashkuar kësaj dyshe ky futbolist, transferimi i tij i flitet këtë kushtuar 2 milionë gjysë skuadrës Terek Grozni, dhe rroga e tij kogja e madhe do të jetë në krasje me Anzhin, pra do të jetë diku rreth. Anzhi ka qenë shumë mirë për faktin se ka ndosht edhe shumë. Po pikërisht prandaj ka pasur shumë oferta jo vetëm nga Rusia, po duket të jetë një ofertë shumë e mirë edhe nga ana financiare, sepse Bernard Berisha tash për një sezon do të përfitoj 1 milion euro, dhe mos flasim që do të ketë sigurisht edhe bonuse, sepse në Rusi pothuajse mbas çdo ndeshje skuadrat që fitojnë marrin bonus, sepse edhe kështu kesh. Kështu kesh, do thotë ti japin gjithë aparat. Edhe në fund përmenda se do ta kemi një video nga NBA, është basketbollisti i Houston Rockets, Chinanu Onuka, që është shumë interesant, e risjell gjuajtjen e Rick Barrett, basketbollisti që ka luajtur në vitet e 70-ta në NBA. Chinanu Onuka. Okej. Kështu kanë nga Nigeria. Shumë interesant, sepse të hënën dje ka pasur debutimin në NBA, edhe i ka kthyer gjithë gala, do ta shohim në çfarë formë dhe çfarë mënyre. To an excellent free throw shooter. You just don't see young kids doing this anymore, but he can make it. Kjo gjujtje vetë me tregu që thirët e ka emnin gjujtja e gjyshës, po sigurisht ky basketbollist e bën këtë gjë për shkak se është dora ti shumë e madhe, topi nuk mund të kapë me gjujt. Në të njëjtën kohë, unë s'kam shumë me gjujt prej vjes lirë, kështu që në vitin 1996 është majt kampionati Gjevdedu dhe së në shkollë, edhe kanë qenë tifoz diku rrëth 1500 tifoz rrëth shkollës, edhe kemi lujt në atë ku kundër ekipit Shpend Ahmetit, kryetarit Prishtinës, a jenë vetë 4, në unë vetë parë, edhe në pamënësi për me gjujt, qështë du të me gjujt për jase, e ku me gjujt kështë edhe, ku me dhonë një dy kosha edhe njëtën ku ketë tifozin hi më rena edhe më kanë kapë. A ke vitu bile? Jo, këna nëse kjo është për shkak, do thotë në NBA është pa për herë të parë përmenda në vitin 1970. Disa herë është rikthyer nga disa basketbollistë, po kjo përmenda bëhet për shkak basketbollist i jugoslavistë kanë. Për shkak disa edhe lehtësi edhe më lehtë është, do thotë më herë topi kështu, edhe disa prej basketbollistëve kanë probleme me dorën, për shkak se Shaquille O'Neal për shembull. Po, edhe pse është një kop si me kop mandarina. Do të thonë për shembull topin e ping-pongut, atë ai topi basketi ka do kështu. Hajde, jam falënderit për gjitha këto informata, shkoj me motin.
Kim. Qa të met pik? I për mu këtë, mos hajtë ti me një. Mos pa më dy me 17. Në Trip List, edicioni festiv me 1 janar në ora 22:40. Moti mundsohet nga uj rrugove. Jen takon ndryshime. Ndryshime jo, po gradualisht dhe temperaturat po ngriten, do të ta shfrytëzojmë edhe këtë ditë, pasi që në ditët në vim do ta kemi shumë ftoft, pasi që temperaturat minimale po pritën të zbresin deri në -11°C, -11°C definitivisht mund ngri. Po si do qoftë, ju themi edhe një herë mirëmëngjesi pra gjithë shikuesve të orës 7. Uroj që po kaloni qasit të mira në kuadrë të programit tonë, atëherë meteorologët sa i përket teritorit të Kosovës parashojnë mod kryesisht të vranët, duke edhe intervale me diell, po ashtu në pjesën përëndimore pritën në rreshtet e shiut. Temperaturat minimale zbretën duke fëdhuar me Gjilanin dhe Mitrovicën -1°C, po vazhdojnë 0° në vendet e tjera. Ndërsa pas dite, maksimale do të arrijë nga 7° në Prishtinë, 7 po ashtu do të jetë më e larta në Pejë dhe Prizrenë, Gjakova me 3° më shumë, do të arrijë edhe temperaturën më të lartë për ditën e sotme deri në 10°C. Pra 10° do të jetë më e larta për ditën e sotme, temperaturë mjaft e mirë kjo, tu e marrë parasysh që se kemi pa këtë temperaturë dy shifrore ka herë. Shumë motiv. Prej fillimit fundit nëntorit. Gjashtu diqka. Faleminderit. Shkoj me pak marketing dhe pastaj i kemi lajmet. Moti mundsohet nga uj rrugove. Ora 7, emisioni më i mirë. Wow! Super ofertë në Komodita Home deri në 80% zbritje. Dyshek, Komodita Soft, nga 210 në 126 euro. Komodita Home. Që kafeja të përmbush knaqësinë e shimit për ju, në fabrikën tonë ne zgjedhim me kujdes çdo kokër kafe para procesit të bluarjes. Teknologjia moderne në fabrikën e Prince Cafe Turke ka krijuar mekanizmin e paketimit 3-shtresor që kafeja të ketë freski, aromë dhe cilësi. Në këtë mënyrë, ju shijoni pastërtinë dhe forcën e vërtet të kafes turke. Tani me hapjen e çdo paketimi, përveç aromës së kafes, ju mund të hasni me kuponet me shpërblime të shumta duke filluar nga 500 gram kafe turke. Para të gatshme nga 5 deri në 100 euro. iPhone 7 dhe kuponi magjik që bartë në vete premin Peugeot 208. Princi, shija e vërtet e kafes. Kemi një detyrë speciale nga IPCO. 10.000 shpërblime. Deri në fund vit. Jepi. Shpërblime si iPhone 7, MacBook Air, Samsung Galaxy S7, iPad Pro, Samsung LED TV, Mini Cooper One dhe Range Rover. Sir Yll, 2.000 shtrakthulje. Merë 2 GB nga interneti më i shpejt në vend dhe mundësim për të fituar një nga 10.000 shpërblimet duke përfshirë premit kryesore Mini Cooper One dhe Range Rover. IPCO, shumë dhurata. Hape qajn Podravka dhe do të knaqesh në fuqinë e begatshme të aromës. Sepse paketimi i ri, unikat, i ruan shijet që aqë shumë të pëlqejnë. Çaj Podravka, kënaqur me gjithë zemër.
ofertë, merr një gratis. Oferta përfshin të gjitha enët për gatim. Tova, tenxhere, tiganë, gjyma dhe gjezve. Enët për stërvim, pjata, djugët, perunjët, fikët, gotat dhe filxhanat. Të gjitha mjetet për pastrim, nxemëse, pajisit për banjo, poqat elektrik, dharëset e rrobave, tekstilin shtëpiak, batanijet, jorganët, jastëkët, mbulojat për shtrat, për divan dhe për tavolinë, banjoret, peshkirat, tepijat e të tjerë, qindra modelet të lodrave, produktet e autokosmetikës, shampo për gjama, antifriz, aromatizues, aksesor veture. Blej dy produkte, merr një gratis në të gjitha produktet shtëpiake. Gëzuar, vitiri, Viva Fresh Store. Shiko djale, së shpeti do të njohë shien e liris, shien e dashuris së par. Do të gëzosh në shien e fitores, dhe do të mësosh të kalosh shien e hidhur të humbjes. Por një gjë e di se çdo gjë do të jetë në rregull, sepse nga të gjitha shiet, çdo herë do të jetë një shie e cila do ta kujtoj shien e shtëpisë. Qumshti Alpsko, tash edhe me shije çokolate. Një kafe, ju lutem? Patjetër. Riko, zgjidhje inteligjente. Gratis. Oferta përfshin të gjitha produktet për meshkuj, femra dhe fëmijë, duke filluar me xhemperat, rrokat, tuksat, këmishat, pelerinat, të gjitha llojet e jakneve dhe paltove, qindra modeleve të dorzave, kapelave dhe shallave, farmerka, pantolla dhe trenerka, Hello Honka dhe të gjitha produktet e brendshme, pandufet, këpucën dhe qizme. Blej dy produkte, merr një gratis në të gjitha produktet për të gjitha mosha. Gëzuar, vitiri, Viva Fresh Store. Kure kujton të kalumën, qëfar shë? Atë bot me nxyra zbeta, ku nuk mire frymë let. Kur qytetin bëllë të syd, di ku fshetas, ndizësh e nxyra të zbeta. Atë kujtojt që shjetës më buzi kem fry. Atë kujtojt si kemi jetë, e si jemi ndalë, për pak. Mandeju lindëm prap, t'lir, pa as një mur për bal. E ndritëm kohën, kur nata ka më shumur. Dashuria nuk thuhet, po shkruhet, po çka ka rëndësi. Deri sot visheni si dëni, t'levizni si dëni, dukeni si dëni. Ne do të shkojmë me njëri tjetrin. Ecim bashkë prejt në dhejtave, 25 vjetë, Gently Shoes. Playboy King of the Game. Press to play. Zgjidhje shpejtë dhe e lehtë për nevojat tuaja. Merr Express Kredi për vit të ri në bankën Raiffeisen deri në 5000 euro. Pa bashku amarës, pa garantues dhe pa kolateral. Banka Raiffeisen, ju uron festat e fund vitit. Mirë mëngjesi shikues të Klan Kosovës. Në Shtërpcën me shumicë shqiptare po vazhdojnë funksionimin strukturat paralele serbe. Atyre po duhet të paguajnë shërbimet komunale edhe shqiptarët e kësaj komune. Frati është gojë i pastër. E për t'i marrë mbeturinat në këto shtëpi në firaj të Shtërpcës, për kujdeset një ndërmarrje komunale.
por kompania Novo Javno Preduzeqe, që kryen këto punë por edhe drejton usjelsin, nuk është nën urdrat e institucioneve të Kosovës, por të atyre që punojnë si institucione paralele në flamurin e Serbisë. Banonët shqiptarë që në fshatra paguajnë vetëm beturinat, e din që ajo është serbe, por nuk kanë zgjidhje tjetër. Kjo është një fakturë e një komune, e një kompanie të strukturave paralele të Serbisë në Shtërpës për mirëmbajtjen e ambientit. Disa nga banorët e Firajës fajin për operimin e këtyre strukturave paralele e hedhin tek institucionet. Po më vjen keq me thonë, po si këtë komunë është për shembull Kosovës paralele sa të ekzistojnë ndash me dokumentë, ndash me vepra. Këtyre akuzave të banorëve ju bashkangjitet edhe Ali Halimi, asambleisti i kuvendit komunal të Shtërpës nga radhët e vetëvendosjes. Majdje si pas ti, institucionet nuk kanë bërë gjë që ato të ndalen. Nuk janë marrë as pak me shurin e struktura paralele në komunën e Shtërpës. Ata sot e kësaj dite dhe të manë funksionojnë dhe ofrojnë shërbimet qytetarëve në të mënyrë jo të leqme. Se këto shërbime menaxhohen nga struktura paralele e pranon edhe nën kryetari shqiptar në komunën me shumicë serbe. Aktualisht, drejt tani, punët rreth ujësielse dhe kanalizimit i ka kryer një ish ndërmarje publike komunale, e cila është menaxhuar nga sistemi paralel. Por si pas Fizullaut, së fundmi është arritur një marveshje që menaxhimi i ujësielsit e kanalizimi të kalojnë në kompaninë regionale Bifurkacioni. Ta që janë të po përgatitit nga kompania Bifurkacioni, në moment që te kalon apo transferuat menaxhimi komplet me Bifurkacionin, faktikisht kjo ndërmarrje publike ka më ushqu. Por këtyre marrëveshjeve nuk po u beson Halimi. Kjo është thënë që dy vite mes gabofshat do të po, megjithatë deri sot nuk kena kur gjë dot konkrete. Një përgjigje rrëth marveshjes në fjalë Klan Kosova e ka marrë dhe nga drejtori kompanisë Bifurkacioni. Nazif Aslani ka thënë televizionit me telefon se marveshja parashe, që para se të marrin në menaxhe mujësielsi në Shtërpës, organizata zvisranët CDI duhet i kryen të disa riparime si donacion, të cilat si pas ti nuk janë kryer ende. Elavdim Osmanaj, inxhinier në CDI, i ka thënë televizionit me telefon se vlerësimi i gjendjes dhe rrjetet është bërë, derisa në pranverë të vitit të ardhshëm, pritet të nisin punimet për sanimin e defekteve në të. Edicioni radhës i lajmëve në orën 8:10. Faleminderit Florent për gjitha këto informata, është kuar për bllokun e dytë të programit mëngjesit. Këtu afër i kam Agnesën, e cila flet për nënat dhe ushqimin e fëmijëve, sa duhet ushqyer me gji apo me ushqime të tjera. Dhe pastaj e kemi këtu zgjedhjen e telefonit më të mirë prej spari prej punëtorëve të Klan Kosovës, pastaj edhe prej vlerësimeve të ndryshme të cilat kanë ndodhur në përbuat, se kush është, a është Samsung apo iPhone, e pastaj e kemi intervistën e Lindit Adindinsës në Syq Shtat dhe motin e lajmet. Nesëm në mëngjezi, mirëse jeni në programin e mëngjezit. Është temë diskutueme shumë, se a duhet ushqehet fëmia me qumsht artificial apo qumsht tjetër pasterizuar apo diçka tjetër. Por shumë gjitha këto tjera të bimë poshtë edhe që fëmia duhet me ushqy spaku ato nanat cilat kanë gjithë. Po, shumica nënave kanë gjikë, kështu që pa tjetër duhet, se cili student, se cili vërtetem, duhet që do me vonona duhet pa tjetër me ushqy me qëmë shqiri, dhe mirë po kras, kësoj kras ditve të para dhe zhvillimit të tyre primar, atëre qëto herë dalin edhe detajet të tjera për benefitet që i ka qëmë shti i gjirit. Është një student i fundit i cili e ka lidh këtë fakt me mënyrën e të ushqyerit të një personi gjatë gjithë jetës të ti. Do me thonë, nëse një fëmi ushqehet me qumësht gjiri, atëherë ai gjatë gjithë jetës së tij ka më pas më lehtë të ushqehet me ushqime më të shëndetshme. Do të ketë zgjedhje të ushqimeve më të shëndetshme, sepse organizmi i tij prej kur ka lindë është i mësuar nën vedije është kjo, sepse organizmi i tij është i mësuar, domethënë, me ushqime më natyrale. Gjithashtu, nëse doni që fëmiu juaj, për çita ato nëna cilat janë gjithanse, nëse doni që fëmiu juaj të ushqehet shumë më shëndetshëm, atëherë gjatë shtatë zanisë dhe gjatë gjithanjes edhe ju
ju duhet të ushqeheni shumë shëndetshëm edhe me laramani ushqime. Sepse sa më shumë ushqime që ju pëlqejeni, sa më shumë fruta, perimet hani apo cilado ushqime tjera që janë të shëndetshme, atëherë fëmiu juaj në gjithë jetën do të fokusohet më shumë pra në vetjen e tij tek ato ushqime. Sot mbark aty po bësa. Sot mbark domethënë definitivisht për më me ushqy trupi i tij ndjen atë mungesë të këtyre lloj ushqimeve. Kështu që një lajm shumë i mirë, atë për ndryshe, pra ma lehtë se me ushqim e gjinë nuk ka me kur gjo tjetër, ma shëndetshëm nuk ka, kështu që nëse doni... Ma pak e kushtushme. Edhe shumë ma pak e kushtushme, edhe nëse doni mja shpëtu fëmijët juaj jetën për gjithmonë, atëherë ushqeni me gjinë. Faleminderit shumë Agnesa për gjitha këto informata, u shkua për Liridonin në rubrikën Hightech, ku flasim për dy telefona Samsung dhe iPhone, se kush do të zgjidhet më i miri. Me vot punëtort, po tashti me vot hapur dhe qëkojmë edhe vëtimin se cili dhe tjetë, se cili është telefoni, po dhe shikojmë cilat jenë vlerësimet në vot. Po, faktikisht, me latë dhe më thonë hryu dhe kjoj vit, edhe qëthmonë teknologjia po avanëson dita ditës. Dita njave kemi pas ka një telefon. Edhe listën që kemë këtu, faktikisht 7% të telefonave që kemë pas në prezentim. Unë e këmë bërë një listë edhe i këmë marë dy faqe, do thonë sartë përmës me shku, ka veç unani me një faqe, ose Amerikanë për shumë për zxedhin tjetër qka, edhe Europian tjetër qka, atër jë mundu që me marë një faqe prej Amerikanë, veç është fonë Arena, që i ka zgjedhë, dhe më thonë, dhe telefonat matë mirë për 2016, edhe një faqe, dhe më thonë, të Europiane, PC Advisor, që i ka zgjedhë dhe kjo dhe telefonat matë mirë për vitin 2016. Dhe më thonë, këto të dyjat i kanë listat paka shumë të ngjashme, po vendin e parë, 2-3 e kanë ndryshe. Pianisin prej vendit parë, se prej eksperiencët ma hershme, gjithmonë, kërë kemë njës prej 10, gjithmonë dhe i fundin a kamet të gutë, shpejt. Do më ndore kemë dy telefonat matë mirë për vitin 2016, që është Samsung Galaxy S7 Edge, edhe iPhone 7 Plus Jet Black version. Do më thonë, këta dy telefonat janë telefonat matë mirë në trek që janë shpall, njëni, do më thonë, për Europianëve, cilët Europianë, do më thonë, e kanë zxedhë, po ka Samsung, Samsung Galaxy S7 që në kanë zxedhë, ndërsa për Amerikanët, ose një pjesë e botës e kanë zxedhë Samsungin, me thonë, edhe pjesë atjetër e botës e kanë zxedhë iPhone-in. A për qështë e botë randome, a? 7 Jet Black. Këta dytë, faktikisht, do më thonë, basë PC Advisor, pozitën e parë është Galaxy S7, pozitën e dytë, faktikisht, e kanë qitë LG G5, ndërsa pozitën e tretë e kanë qitë iPhone 7, që une, për mendimin temë, për do më pozitën e dytë për mu, nësi kësha po pozitën e kësha qitë 7, po mëndaj iPhone-in, ndërsa Samsung-in pozitën e parë. Ndërsa në basë fonë Arena, kjo portal Amerikan, ky portal Amerikan, këta, dhe më thonë, kanë qitë iPhone 7, po dihet, në vendin e parë, ndërsa Google Pixel edhe Google Pixel XL kanë qitë në vendin e dytë, ndërsa në vendin e tretë, apo në pozitin e tretë, kanë qitë Galaxy S7 edhe 7 Edge. Me hilë Amerikanë. Amerikanët, faktikisht... Ja, se përdorin Google-in shumë. Maj mirë, për mendimin të maj mirë është Google Pixel, edhe është maj ri, sësa Galaxy, sësa LG G5, e kë, Note 5. Note 5. Faktikisht, Note... Faktikisht, kjo është shumë pas. Jo, që për bëjnë, e po... E po, na, mujna me bo dhe të shumë qëfar i kemë nga telefonat. A shkujmë me vëtim? Po, shkujmë me vëtim të mbrendshëm. Të vëtim të mbrendshëm të punëtorëve të programit mëngjezit. Shkujmë me gjevdetin, gjevdet? Samsung. Samsung. Shkujmë, Gjakov? Gjakov, Blen? iPhone. iPhone?
Shkoj me iPhone 2. Po? iPhone. A mirë, është prap iPhone 3, e në? Samsung 2. Unë për Samsung jam. Dhe unë Samsung 4. Linda. iPhone. Musafiri. Edhe shkojmë për Samsung është, edhe një vot për Samsung. Po, për Samsung 4-4. Musafirin. Musafiri për Samsung. Shkojmë regjia. Ja, ja. Sosht e thonë. Shkojmë qëtësi se i presim vota përfundimtare të cilat na vinë nga regjia. Regjia. Florente, iPhone. Veli Samsung. Teo Samsung. Po, tjetër. Emini Samsung. Po. Sa me dhja iPhone, po. Përfundoj. Përfundoj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 për Samsung. 1, 2, 3, 4, 5 për iPhone. Në koft. Po, faktikisht, kjo e dëshmoj që na jem evropian, edhe ashtu në Evropë. Janë Europians, vëtoj për Samsung. Samsungu, kështu që nuk është... Faleminderit shumë, Liridan, për gjitha këtë. Shumë dikajt kësaj, cilin do shta merë, dhe më thonë nuk kemi gabu, se edhe iPhone-i ka super performance, edhe Samsungi ka super performance, a kështu që prap jem okej, edhe ma ato dhe me këta. Dhe me shpadin e fituesit për telefonin më të mirë për vitin 2016, shkojmë të intervista e Lendita Dedincës në Syç Shtat. Mirëmëngjesi. Sot këtu në Prishtinë do të mbahet një konferencë e ku do të flitet dhe do të jepen të dhëna se sa po respektohet ligji kundër duhanit. Konferenca është organizuar nga iniciativa Mos e Dhez dhe ne në studio për detaje rreth asaj konference dhe rreth të dhënave se sa po respektohet ligji kundër duhanit, do të na tregojë një nga drejtuesit e kësaj iniciative që kemi në studio që është Kastriot Muqolli. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe Kastriot. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. E na trego sot në fund të vitit keni organizuar, do thotë ju përposë në ditën kundër duhanit që është me 31 maj, her pasjere organizoni edhe konferenca, aktivitetet të tjera, sot do të mbani një konferencë në fund të këti viti ku do të tregoni se sa për respektohet ligji kundër duhanit. Na tregoni qëfar dëna keni momentalisht? Po, na si iniciativë përveç që e shënonja ditën kundër duhanit që është 31 maj, kena vendosë që me qenë një farmyra aktiv gjatëm vitit, për monitorimin e ligjit për kontrolin e duhanit. Fatkeqësisht, ky ligj nuk është të respektu këtë vit, ndoshta mbi 90%, edhe kena vendosur që për fund vit ta mbajmë një konferencë për ta përmbyllur vitin, po edhe ti bëjmë thirrje në farë mënyre institucione për kohë që të fillojnë me një rigoritet më të madh, për shkak se kena shumë probleme në për çdo institucion, për çdo kafeteri, në secilin qytet të Kosovës nuk po respektohet ligji për kontrollin e duhanit. Kështu që po shpresojna që me këtë presion publik që jena të bo si iniciativë vullnetare që jemi, kena me ndiku sa do pak që më respektu këtë ligj. Vitet kalume ka qenë një gjendje më e mirë. Po, ju thoni që 90% nuk respektohet. Po, nuk po respektohet, sidomos këtë vit është mbi 90%. Ligji kundër duhanit është miratuar në kuvendin e Kosovës në 2013-ën dhe në vitin e parë, do të thotë, sidomos në sezonin e dimrit, kam pas dalë dhëna se po respektohet dhe ridiku. Ndoshta 100% jo, mirë po dhe ridiku po respektohet. Mirë po se cilin vit më pas përqindja është ullur. Se ka ndodhë kjo kastrat? Si pas monitorime që i bëjmë të rend, vitin e parë ka pasë një punë matë mirë të inspektora për kacë, edhe të inspektorat të Ministrisë Shëndetësisë, po edhe të komunat. Po, kjo ka vazhdu të ra, edhe kam fillu shumica lokaleve mësë me respektu këtë legjë, po edhe institucionet. Tu njësë prej kuvendit që është institucionet që e ka miratu ligjën, institucionet shëndetësore që një farë njërë e ka duhet të jenë shumë strekt të respektimin e këti ligjë, por nuk është ndodhë. Kjo ka ndodhë edhe disa vendime që komunat i kanë marë të i leju terasat e kafiterive, restoraneve, mu mbyllë tërsesht, që me legjë është ndaljume, për shkak se në fillem, ka qenë ligjë 30% të jetë pjesa për pirin e duhanit, por pas taj është ndru dhe është 100% nuk lejohet të pije duhanit në hapsirat e mbyllur. Hapsirat e mbyllur konsiderohet hapsirat që është e mbyllur në dy ose më shumë angë, kështë që me këto vendime që po lejohet edhe për komunat
mes Prishtinës po dhe komunat tjera, një farë mënyra është u legjitimu shkelja e ligjit dhoni. Po, në vitin e parë, kur është miratu ligji dhe kur hyri në fuqi, në Prishtinë është zbatuar më shumë të. Po, fakt që në Prishtinë është zbatu, ka pas komuna që asë në vitin e parë nuk është respektuar as pak ligjit dhoni. Nas iniciativ kena po mentorime gati në shumicin e qytetet mëdha të Kosovës dhe kena po që përveç Prishtinës, deri dikon Mitrovica, Prizreni, tjerat nuk e kanë respektu ndoshta si këtë vetë që është dhe Prishtina. E pse ka ndodhë që në qytetet më të mëdha të respektohet ligje, mirë po në qytetet të vogla jo? Unë mendoj që ndoshta në Prishtinë këtë presioni publik është më i madh, edhe në qytetet tjera nuk është shumë presioni publik ose i medjave, edhe në Prishtinë e kanë respektu një farë mënyre. Kjo edhe që vlen cekët... A lidhë kjo edhe me kontrolimin e inspektorëve që e bëjnë në teren? Po, inspektorat, po, fakt është të disa komuna nuk kanë shumë inspektora, dhe përveç monitorimit ligjit për doanit duhet me bo dhe pun tjera, që një farë mënyre nuk është dhe që kanë shumë faj, po është mirë që mullë institucionet për gjithse edhe me gjithë një zgjidhje shumë atë mirë, për shkak se ndoshta ka komuna që nuk kanë mundësi, për shkak se s'kanë shumë inspektora. Po, diçka që po ndodhë Prishtinë është që ligji po respektohet për disa persona që kanë vullnetin e mirë. Do të thonë disa persona që kanë jo se po kontrollohen ose po frigohen për dënime, po e kanë vullnetin e mirë dhe po respektojnë ligjin për kontrollin e dhanit. Janë disa lokale këtu në Prishtinë që janë të bëu këta dhe në një mënyrë është për janë për lavdat, ndoshta. Për lavdat, janë ndoshta edhe mirë, ndonjë mirë njohim janë nda, si qytetar aktiv, qytetar të mirë, për shkak se po një është mirë, kërë përshkën disa venë edhe nuk po pijet duhani si venë tjera. Ka shumë lokale që respektohet në Prishtina, po? Ka, disa, nëse më imi përmen, disa, për shambull, janë këto Prince Cafejat, është Soma, Retro, janë disa, ka dhe tjera, po këto që i frekventojnë ma shumë, e këmë po që i për respektojnë, edhe që i kena bu disa monitorime, Prishtinë janë këto, Kafiqa, pronarët e ty në kanë vullnetin e mirë, jo që i po frigohen prej dënimeve, kështu që kjo është paket se u dashtë me pas ma shumë dënime që mu respektu ma shumë ligje për kontrolën e duhanit. Tu morë parasysh që duhani është një për shkaktarve edhe të kancerit. Ndërka që sa i përket institucioneve, sa po zbatohet ligje? Në institucione, gjysëm vitin e pare, këna bu një sondaj, edhe në kanë dalë që edhe institucione nuk respektojnë ligjin. Cili ka dalë shkelci më i madhë? Shkelci më i madhë kanë dalë ministrit edhe kuvendi. Dhe më thonë për bufete e ministrive edhe në bufete e kuvendit. Vetë ministrit që i sponsorizojnë ligjet fillemisht. Edhe kuvendi që i mirë atën nuk i respektojnë ligjet. Po, që u konë këgja shqetsuse për neve edhe institucione shëndetsore nuk e respektojnë ligje për kontrolën e duhanit. Dhe më thonë për bufe, pra vazhdo më konsumu që me legjë në për institucione nuk lejohet asë në obor me pi. Dhe dhe në obore institucione ose shkollave nuk lejohet më pi. A mund tjenë këto shkaqet që pasta edhe në lokale të vogla mos të respektojnë? Po, duke pa që institucionet ose duke pa ndoshtave deputetet, ministrat nuk respektojnë? Kjo një për arsijëm që nuk për respektohet asë në për restorane, kafiteri, kur nuk për respektohet asë ku ven në institucionin që e ka miratu këtë legjë. Edhe që ka qenë një praktik pak e keqe edhe vitet kaljume, po edhe këtë vetë, faktikisht këtë vetë jo se këtë vetë nëse zgabaj nuk jenë shqiptu dënime, ka pas një familjë seleksionim të vendë ku dënohën. Po, e keni vrejtje edhe për inspektorët, sepse nuk i kanë inspektu gjitha lokalet. Po, se për shambull, një lokalu dënu tjetër e jo, dhe ka pas një farë dëmtimi, për shkak se një kohë nëse nuk leju, në fillen ka qenë kjo që nëse nuk leju të pirja doanit, nuk po ka shumë pun, nuk po ka shumë pun kë kafeteria e caktume. Por, me kalimin e kohës pa të fillu kjo logik më largu dhe kam po që nëse për respektojnë gjithë duhanin, në qytetarë të vedisu, në dilshin jashtë, nuk raj, faktë se një kohë kam probleme mentalitetin të nanë, të më ndu që nuk kena me respektu, po filloj shumë mirë se cilë mund me vrej këta për shoqënisë vetë që ka fillu shumë respektu. Po që ka duhet bëhet që prapë, ndoshta 100% kërkush nuk pretë që të respektuat, sepse e dim që është e pa mundur, asë një legjë nuk respektuat 100%, mirë po të pak të nësi në vitin e parë që ka qenë 1% e kogja e madhe. Që ka duhet bëhet që prapë të disa gjoba shpërnda në Prishtinë, shqiptohen në Prishtinë, ka me pas një farë jehonë edhe të bizneset tjera dhe kanë mundalu
pira donin brenda hapsira të mbylluna. Kështu që nëse inspektorat fillojnë me kry punën e vet pak më mirë, besoj që ka me pas shumë efekt, siç ka pas në dy vitet e para. Gjithçka varet nga ata, do të thotë edhe dënimet që do t'i shqiptojnë. Po, edhe dënimet. Mirë po, kryesori është që dilet më shumë teren dhe të inspektohen ata. Është shumë e rëndësishme me dalë në teren. Pa dalë në teren, me inspektu, ndonjëherë ndoshta veç me vizitu edhe këto vende që respektojnë me një fanyre restoranët, kafeterit, po dhe institucionet me ndia të punë dorën e shtetit një fanyre, edhe me respektu ligje. Për shkak se një ligj që u miratu për kuvendit Kosovës, edhe duhet me respektu me në jone 100%. E qartë. Faleminderit shumë, Kastrio, që ishe pjesë e programit të mëngjesit dhe për këto informacione që shpallusë. Faleminderit dhe për juve shumë. Faleminderit dhe juve për vëmendje, ritaku e minister. Moti mundësohet nga ujë rrugove. Mirë mëngjesi sërish të nderuar shikues, jemi rikthyer përsëri së bashku me parashikimin e motit sa i përket ditës së sotme. Atëherë meteorologët sa i përket territorit të Kosovës parashohin mot kryesisht vranën, do të kemi intervale me diell nga pazidhja, po ashtu po shohim që në pjesën perëndimore pritën edhe rreshtet e lehta të shiut. Qytetet si Mitrovica dhe Gjiljani janë dy vende që po shënojnë temperaturë minimale duke filluar me -1°C e po vazhdojnë 0° në disa vende të tjera. Ndërkaq pas ditës temperaturat më të larta do të jenë gjithë mbi 0°C dhe do të arrijnë nga 7° në Prishtinë, 7 po ashtu do të jetë më e larta në Pejë dhe Prizren, e qyteti Gjakovës kësaj radhe me 3° më shumë do të arrijë maksimalin për ditën e sotme deri në 10°C. Pra 10° do të jetë më e larta për ditën e sotme, këto ishin temperaturat minimale dhe ato maksimale. Tani është koha për pak publicitet dhe kthehemi shumë shpejt me pjesën e tretë emisionit orës 7. Qëndroni me ne. Moti mundsohet nga ujë rrugove. Ora sot emisioni më mirë. A e dim që është një paketim ku përveç kafës në to ka edhe shpërblim. Prej 5 deri në 500 € ti fiton. Atëherë princi ty të gëzon me Fiat 500. Princ Instant të inspiron. Koha, një ndru senet. Komodita ofron produkte që garantojnë gjumë të rehatshëm, 4 lloje të ndryshme të dyshekve, shumë lloje të qarqafve, jorganve, batanieve, jastëkve, mantel banjoje, peshqira, si dhe shumë e shumë të tjera. Komodita gjithashtu mbajnë përfaqësitë ekskluzive të brendeve si Pierre Cardin dhe Touch. Të gjitha këto mund t'i gjeni në dyqanet e Komodita Home, në të gjitha pikat e shitjes. Komodita. Ndjehu komod. Ne kemi një detyrë speciale nga IPCO. 10.000 shpërblime. Deri në fund vit. Jepi. Shpërblime si iPhone 7, MacBook Air, Samsung Galaxy S7, iPad Pro, Samsung LED TV, Mini Cooper One dhe Range Rover. Sil yll 2.7 thulje, merë 2 GB nga interneti më i shpejt në vend dhe mundësin për të fituar një nga 10.000 shpërblimet duke përfshirë premit kryesore Mini Cooper One dhe Range Rover. IPCO, shumë dhurata. Kur ty është në kuzhinë, harro krej çfarë din. Injoro atë që nuk e din. Imagino ata është receta jote e vetme. Shkeni rregullat. Tregoj dhëmbët. Ndo ti duart. Shëndroj kuzhinën në 6 lojrash. E ku shesh i lojrave të bëhet shumë i vogël, dil jashtë. Pa ishtu me të njohurën dhe mësyja të pa njohurës. Dhe mos dëgjoj se si thonë të tjerët. Dëgjoj vetëm shqisa tuaja. Kur ti është në kuzhinë, gatuaj lirshëm. Vegeta. Thank you.
Po festojmë së bashku muajin e magjishëm të festave në Grand Store. Aktivitete të ndryshme, lojra, surpriza, zbritje të shumta ju mirpresin në Grand Store. E ani dhe përjetoni magjinë festive së bashku me brendet më të njohura botërore. Grand Store, dhurata më e bukur e festave. Papaduku është këtu! Prej të hënës deri natën e vitit të ri. Zbritje sot në zemra në Viva Fresh Store. Përveç zbritjeve në produktet esenciale, mira produkte shtëpiake në aksion festiv. Dej dy produkte me një gratis. Oferta përfshin të gjitha enët për gatim. Tava, tenxhere, tigane, gjyma dhe gjezve. Enët për servim, pjata, dugët, pelunjet, fikët, gotat dhe filxanat. Të gjitha mjetet për pastrim, nxemëset, pajisit për banjo, poqat elektrik, tharëset e robave, tekstilin shtëpiak, batanijet, jorganët, jastëkët, mbulojat për shtrat, për divan dhe për tavolin, banjoret, peshkira, tepijat e të tjerë, qindra modelet të lodrave, produktet e autokosmetikës, shampon për gjama, antifriz, aromatizues, aksesor veture. Blej dy produkte, merë një gratis në të gjitha produktet shtëpiake. Gëzuar, vitiri, Viva Fresh Store. Vë bas që edhe ju e keni menduar këtë zgjidhje një herë në jetën tuaj. Tashmë një zgjidhje krejt natyrale. Rinospray, një përzierje unike bimësh nga më e mira e natyrës. Zhblokon me një herë hundët, efekt antiseptik dhe antibakterial. Shëron mukozat e irrituara. E gjitha kjo në formë natyrale. Pa kimikate irrituese për mukozat e hundës dhe mund të përdoret në fëmijë mbi 3 vjeç dhe të rritur. Rinospray, zgjidhje natyrale për zhblokimin e hundëve. Unë me shoqen time e Donën kemi shumë gjëra të përbashkëta. Një prej tyre është dhe vendi ku ne i rregullojmë vetullat, bëjmë grimin, prejmë, ngjyrosim dhe trajtojmë me keratin flokët, rregullojmë thonjët me shellak, kryejmë depilimin me dyll të arit dhe për fund një spa pedikyr me masazh të trupit dhe shputave të këmbëve. Të gjitha në një vend, po kemi kohë edhe për kafe. Qendra dermatologjike Estetika, bukuri e shëndetshme. Zemra nuk është më një mister. Në Spitalin Amerikan, mjekët kardiolog dhe kardiokirurg janë ekspert në zgjidhjen e sekreteve të saj. Përdorimi i imazhërisë diagnostikuese më të zhvilluar, si dhe mundësitë më të mira të trajtimit kardiovaskular, ju sigurojnë kujdesin për shëndetin e zemrës suaj. Spitali Amerikan, së bashku përqafojmë jetën. Gratis. Oferta përfshin të gjitha produktet për meshkuj, femra dhe fëmi, duke filluar me gjemperat, rolkat, tuksat, këmishat, pelerinat, të gjitha llojet e jakneve dhe paltove, qindra modeleve të dorzave, kapelave dhe shalave, farmerka, pantolla dhe trenerka, helohonka dhe të gjitha produktet e brendshme, pandufet, këpucën dhe qizmet. Blej dy produkte, merr një gratis në të gjitha produktet për të gjitha moshat. Gëzuar, vitiri, Viva Fresh Store. Si prind, ti kujdesesh që fëmijët e tu të rriten larg mikrobeve, përkushtohesh të jenë të pastër, të hanë shëndetshëm, i ruan prej ftohti, bën më të mirën për ta, por pa pritmas, ndodhe pashmangshmja. Mami, kam dhimbje fyti. Ka një zgjidhje, natyrale. Faringospray, zbut mukozat e grykëve dhe shëron ato. Laringospray, heq bakteriet dhe redukton dhimbjen e fytit. Faringospray dhe Laringospray, shërim i shpejt dhe natyral nga Online Farm. Bravo! Lutura lart mbiret me një drevzë. Këtu në luginën rauhën e themi, çfarë do që të bësh, bëje bravo!
Zgjidhja është shpejtë dhe e lehtë për nevojat tuaja. Merr Express Kredi për vit të ri në bankën Raiffeisen deri në 5000 euro. Pa bashku amarës, pa garantues dhe pa kolateral. Banka Raiffeisen, ju uron festat e fundvitit. Të Klan Kosovës. Do të flasim për problemet që kanë banorët e fshatit Bardhosh, atje hajnat bën kërdi brenda një natë të vetme. Banorët po kërkojnë patrullim më të shpesh të policisë në atë zonë. Alarmin e orës nuk e kishin vënë për 4 të mëngjesit. Por antarët e familjes Veliu në Bardhosh të Prishtinës u desh të zgjohen aq herët të hënën. Kjo pasi u dëgjua një alarm tjetër, ai në shitorin e tyre. Nxorja ka ndodhur në ora 4:06, u aktivizua alarmi dhe i na dalë. Kër i na dalë, dera ka qenë hapur. I kena po senën që i ka morë do më hunë, ka morë dohanë bushje pare, dhe kënë vlerë 1.000 euro. Mesatarisht, policinë i kena njëftuë, policia ka nërë shumë shpejt. Pasi të paftuarit nuk u kapën dot, ata dhe veprat e tyre po analizojnë në këtë gjerim, që u ka prej kamerave të sigurisë të lokalit. Falë këtyre pamjeve, kush jenë qartë dhe fytyrat e hajnave, pronari shitores Olsa po beson që dhe policia do të arriti kapa ta shumë shpej. Me gjitha të, rastet si kë i kanë shqetësuar banorët e kësaj zone të krye qytetit. Biznisit e vogla ina në përfëndimina. Shkojnë në përfëndimina biznisit e vogla. Edhe këto vjetët që pëndodhin, to dhe më honë janë shkojnë të janë veç mbyllet biznisit. Në për situatë të rënd, natën me së djeles e të hënës, kaloj edhe familja Haliti, po në Bardhosh. Këto po pretendojnë si ju vodhën stoli. Kanë hi këtu e kanë thyrë kitë dritore, i kanë shtyrë kitë krevetin krejtë njëna dhe kanë vazhdu e kanë do më lushtin që shepote dhe ju. Këtu e në bo vjedhje edhe tjera, pak edhe ma heret, para një viti shpia motrës, para 4 vite shpia ati fqiut. Natën e njëjtë, këndej pari u tha se ndodhën edhe dy rastet të tjera të ngjashme. Klani provoi gjatë gjithë ditës të kontaktoj zyrtarët për media të policisë, por asnjërin nga përgjegjësit për komunën e Prishtinës nuk u përgjigj. Banorët kanë një kërkesë për kujdestarët e rendit, që megjithatë dolën në vend ngjarje. Ju vojmë apel policisë mos sjell pak më shumë në vologje këtu në Krenina se jemi pak më larg qendra, më kujdes më shumë se këtu hajni këto sene po bëhen krejt Krenina. E një ngjarje tronditse raportohet ka ndodhur përsëri në mbrëmjen e së dielës në burgun e Prizrenit. Burimet Klan Kosovës bëjnë të ditur që saktësisht në orën 17 një burgosur është kështrajtuar duke u rarë rënë derisa ai ishte duke ngrënë në bukë. Bëhet të ditur që dhuna ndaj të burgosurit në fjalë kanë kryer gardianët e kësaj qendre të burgimit në Prizren, duke përdorur mjete të forta. Klan Kosova ka kontaktuar me zëdhënësin e policisë rajonale të Prizrenit Hazir Berishën, por ai nuk ka dhënë detaje rreth kësaj ngjarje. Lajme dhe informacionet të tjera bashkë pas 30 minutave. Faleminderit Floren për gjitha këto informata aty dhe deskut informativ. Është koha për bllokun e tretë të programit të mëngjesit. E këtu e kemi Shqipën e cila çdo javë na sjell më të rejt nga Prince Coffee House. Kësaj here nuk do të fokusohet tek çajrat dhe kafeja, mirë po tek ëmbëlsira, se çfarë ëmbëlsire na sjell do ta shohim. Edhe do t'a kuptojmë vetë kur vjen Shqipja në studio. Pas të e kemi Arbër Salihun i cili nga të regon më shumë rreth një vjetë punë të gazetarëve të Kosovës, raportet, problemet të cilat i kam pasur gazetarët, e shumë qka tjetër është koha për Shqipën. Këtë e din që jemi majmë odës të une. Ani dhe se muna me kalëzuve që e muna që s'po muna me lajtë rahatë. Shqipja është një kry majmë odës të une. Një kry në ashtë të... Një. Ajgore. Asë një kry s'jo, veç me shtikla për do të në. Që apisha e prisha tësh.
Ani po shkojna në Prince Coffee House, kësa ere kemi si edhe një recet mjaft interesuante. Kjo recet është prezente tash e disa muaj në Prince Coffee House, bëhet fjallë për amëlkuqe. Amëlkuqe është një recet eftoft, është një ëmbëlsirë eftoft. Jo, ëmbëlkuqe, po amëlkuqe. Amëlkuqe. Dyqysh do këtë si mollë. Me o, me dy pika në altë. Amëlkuqe. Është një ëmbëlsirë e cila është eftoft, preferohet në stinën e verës, mirë po që mundet me u konsumua dhe gjatë dimret. Kjo ëmbëlsirë përgaditet me disa receta, është njëna prej ëmbëlsirave që merë mësë shumë t'i kohë për shkak që duhet, pasi që përgaditet pjesa parë, duhet ftohet për 12 orë. Kështu që merë kohë, ka bagi procedurë, mirë po, hajde të shkojmë të shkojmë. Më janisë, për shavull, dhëtë më janisë me 30 në më bugatë për vitri. Do të mja njësë, po, me 30. Me 30 do të mja njësë, me 30 me posë në tavullinat e iluja. Me 30 me posë gati, përshka kështë tregova që 12 orë është ai procesi ftofjes, pas taj duhet me ufut të kaj kremi i drezës, pa hajde shkojmë të ashojmë se si përgaditet edhe kremi. Hajde përshkojmë. Mirë se keni ardhë në kuzhinën e Prince Coffee House. Sëtë për juve, po pregatisim ëmbëlkuqe. Fillojmë me pregatitjen e tyre. 5-10 minuta bëhet tundje kopës, shllakun. Nëse është bazë më e vogël, mundet edhe në mikser më tund. Shkojmë me pjesën e dytë, me kremin, tash me kremin e që do të më përzime atë pjesën tjetër, qumshti. Qesim kremin. Dheri sa këtë tundet, fillojmë me kremën e tretë. Ne bëjmë matjen e ujit. Fillojmë me procedurën. Këtë duhet më tretë me ujë, këtë kremë. Me përzirin, që mësë me mejtë dronca. Kjo është krem pak si shtrëngus. Nuk është asë gelatin, asë gel, po është shtrëngus vetë i kremës. Përfërcus. Nga me pushu pakës. Dheri sa të bëtë. Ta shënë basje, ena është kje e mbushme, e shprasin këtë enën matë madhe, shka ku me pas hapsirë për më bëbë tretja e dy pjesme. Me qesëm. Në bojmë përzirjen. Kja përfundojt, është edhe kja është tëjse e gatshme. Në bojmë përzirjen e pjesës të tretë. Qa u konë që kjo? Krem vanile. Krem vanile. Po. Ma special është për këto ëmbëlkuqet. Njëre bojmë. Masa është bashku. Mirë. Ta shfillojmë e procedurën e mbushjes.
largojmë pakës, po? Këtë procedurë në rëmbushjes. Këto e silikonat, ku do të vihi në basë mbushjes në fres, po njerë e bojnë mbushjen për e pastaj. Kjo është kremë dreze, e gatshme, po e përpunume, e përpunojmë ekstra për mbushjen e këtyne, e bojmë rajen e këtyne për me shku në gjitha pjesët qoshet e silikonit. Patishpani zakonisht, patishpani thjesht, mbarohet, si keks. Një loj keksi i mbarohet. Edhe e bojmë matjen e këtyne, sa duhet me prej për afërsisht. Kjo duhet me qenë e nxehtë, filloj me. Ta shë bojmë të rjekën e tyne, në kokos, pak një. Pas i oftafën, ta shkoj me dekorimin e këtyre. Një dekorim të letë. Kjo është e tëra. Përveqë më s'fëllë, më se zgatë ma shumë. Deljasht, kludna, shdo, se më në shlirë, resht me shku, pa që ashtë të ditën e mirë, kalli është mirë. Qëta është të këmë shabë të apërmicëm? Hajde, shijemi mas nej. Hajde, hajde. Hajde, qau. Shijem. Hajde, shijem. Dhe, tash me shkuha për musafirin ton, Arben Saliu nga Asociacioni i Gazetarve të Kosovës, ku do të flasim për raportet, raportin një vjeqar të këti asociacioni. Can you feel the warmth? Yeah. As my kiss goes down, you like some sweet alcohol. Where I'm coming from? Yeah. There's a darker side of me that makes you feel so numb. 'Cause I like hell to burn when I'm not. Then you're by yourself. Am I the answer to your prayer? Arben, mirë se erdhe në programin e mëngjezit. Sot është një ditë interesante për faktin se kena një nej në gazetartë dhe një herë në vjetë dhëtë me pasi dhe ma një nej. Është fjalla për Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës të cilët e organizojnë sonte, po të flasim pak për një vjetë punë, në qëfar pozite jemi si gazetarë edhe sidomos të e di që zhvillimi teknologjik ka bo që me shpërthy portalit e ndryshme të cilve nuk i di mas kush është prënar, as kush është gazetar, as kush shkruun, as pikaj shkruun, pishpisa, shkruun për krevetit, a pikaj shkruun. Po, Milat, është koni vit interesant edhe për neve, edhe për këtë gazetarët, ka pas zhvillime, na si AGK jemi rritë, si për mrena, ashtu edhe për jashtë, për kandikimi, për nga puna. Mëjë me thonë,
Në kështë dosh një emision maj gatë me full për këtë. Po fillojnë po, sënë të është ndeja. Kemi fëtu antarët e tonë dikun. OGK e i ka gjithse 480 antarë. Për momentin të regjistrum, nuk besoj se do të vinë këtë, po i kemi fëtu këtë dhe e presim e pasa ma shumë aty. Ndeja bëhat e miqtë prej orës 6 deri rreth orës 8. Pak me u pa, me u socializu edhe... Ashtë frikë e? Që e kemi logarit në, sa i kemi gazetartë, është frikë. Se pinë shumë, me dhejë që pinë shumë. Është problem. Ta këqyru në shpëna del bilancë. Kënë e pare kina prej OGK-së edhe pjetë e dyta dhëtë me pagu dhe ata, po? Jo, dhëtë jemi prej OGK-së, sa do që përvesajnë. Ok. Flasim pak për këtë pjesën tjetër, një vjetë punë, po bëse që Ka posë edhe Telashe, ka posë edhe senet mira. Po, definitivisht Telashe ka posë edhe Telashe të vazhdojnë, edhe nuk është që kemi mujtë me i trajtu gjitha Telashe. Thesh, një vit për neve si OGK i sukses shumë kuptimin që kemi mri me u konsolidu, kemi zhvillu procedurat mrenshmet funksionimit, kemi zhvillu një mekanizm mjaftë sofistikum i cilin animon me qenë sistematik, edhe në reagimin edhe mbrojtjën e gazetarve. Kemi publiku para disa dite raportin e hulumtimi që është zhvillu gjatë tëm vitit dhe ka dollë një raport mjaftë gjithë përfshirës bazuar në ato tri indikatorët e Komisionit Evropian, që është liria gazetarve, pozita në deskë dhe gjendja ekonomike. Më thonë është bënë këto tri fusha për gazetarët hulumtimi. Kemi lansu platformën online që është punu në bashkëpune me 6 asociacione, me 5 asociacione tjera të ishë Republikave të Jugoslavijës. Kemi një projekt për bashkë. Kemi maj dikun, nëse nuk gabojmë, mitë të trajnime në temat ndryshme për gazetarë, si të raportuot për temat ndryshme. Nështë ta ka hala, po mështë ta të praj të folë për gjithë punë që jam bo. Po, që apë du me thonë, është që jemi të lumëtën me ata që ka kemi bo për një vjetë, si vjetë, edhe nuk jemi definitivisht atje ku dojnë në konë. Kemi nevoj për shumë, i përmenë ma herët portalet. Kjo po i bën problem edhe vetë gazetarve, se është një farë njëre tregu i medjave, po e thëmë tregu se është po pak edhe industri. Po e di që duhet me pas lirit medjave edhe se cili me pas mënyre në shprejt, po jo edhe me dalë me dezinformata edhe me linqimet në ndryshme për personat të këtumë. Mendoj që duhet na vetë si gazetarë me u kujdes për kualitetin e punës tonë. Sepse, kur themi se nuk duhet me pas ndikim në gazetari, është e vërtetë dhe nuk duhet me pas, po kush e kontrolon kualitetin atër? Duhet vetë na me u bo ata që e kontrolojmë edhe standardin e punës tonë edhe kualitetin. Vesh një shembul, ta përmeni, unë nuk di, me sa kam bollum tim, nuk di që ka naj portal ose naj medium prej Kosovës që listot në Google News. E dim që Kosova ka bol anglofol se nuk është problemit e përkëtimi lajme, po është puna standardeve. Google News për me qenë i listum në lajmet e tyne, do të mi pas disa standarde. Kur ta arrim, këtë mujë me thonë që kemi mri diçka me bo përka. Kemi gazetar shumë të mirë, po besoj që është pak pun e financave dhe pun e tregut që pëndikon mos me pas, është po një konkurencë e egrë. Përshka portaleve dhe... A djetë paka shumë, a kini bo në hullim tem që djetë sa është rritmë në një viti, në di që ka posë poku një 4 ose 5 cilat ka ndalë 3-ja. Po, që në binë sy. Po, që në binë sy, edhe tjera atjen që s'na binë sy, që s'na dalin për para. Po, do t'i shofim në është amas një periude, tek sa shkojnë të rritë. Nuk kemi bo hullim tem, kemi qenë të fokusum tash në këtë hullim timin tonë. Parsor, planifikojmë me fillu me u marrë edhe me këto punë, planifikojmë paga shumë kove të fundit, OGK-ja ka marrë edhe rolin si sindikatës pak, po mundohet me imbrojt edhe drejtat e punës gazetarëve në mungesë të një sindikate. Ka shumë punë për më vëmë. Në petë një vetë ma i mirë, po besej 2017? Po. Definitivisht. Po, definitivisht. Po, rezultatet e punës që mbo... Ma pak maska, gazletësia dhe ma pak, që s'po po atë... Ajo, varët për aktivitetit politikë. Kanë thitë shumë gazletësia. Edhe gazetartë, edhe polistë, edhe protestustë.
edhe qytetar që pishin kafe aty në rrimës. Po, kjo puna tash që po e vrejmë që e suksesi, ja, kësë që po mujmë e po, apak, kjo nuk është se ka fillu bashkë si vjetë gjithë shka. Një pjesë ka fillu si vjetë, po këto themelet janë hedhë qysh në 2014, kër ka ndodhë kjo kuvendi ja zakonshëm, edhe kër është një farë mënyre, me thonë, rrithë me lua AGK-ja, me një ekip, me një bërë të mirë që kam punu vullnetarisht me vetë mohim. Po, punë e madhe, po, normalisht ka edhe ma shumë punë. Na duhet me u forcu edhe ma shumë. Që me mëri, me qenë aty ku dojna me qenë, edhe me mëri, nëse mëj me thonë, me këthyat respektin për profesionin e gazetarit. Dhe në faleminderit shumë për gjitha këto informata, faleminderit që ke qenë pjesë... U presim na i sonte, sonte, pa kamera. Pa kamera, gjithë kolegë këtu që i kemi jenë ftuar, po e shenë edhe ftesën të cilën e buni edhe Armeni. Vishë këtu kur për logariti... Vishë këtu kur për logariti që kemi janë 100 euro qëkujmë kështu në vendë, se Florenti, për shumë, Florenti hargjën shumë, edhe dikur rrëth 100-150 euro në mërami e ka kështë, 200 euro e pasë. Ok, dhe shka me rritë budjetin. Do të me rritë budjetin. Faleminderit edhe një. Ska përse. Faleminderit juve. Shkoj me mutin dhe lajmet. Në ndonë është e vërtit, bilionim blinja hamburger gjysh kë gjyshën. 14 janar në e këna marë lajmen më të gëzushëm. Këta vish, dhëtë me ditë me pënu edhe mos më nalë. Pa e themë kështu publikisht. Hajte, që përni. A beson harrej ka njerë, adin një ditë janë ikësi një kongë kesh në skinë, ikësi dhëtë atë të lashtë. Një dhe vërej për gollin, bjën në ngollin. Janë një kongë të mirë, s'ki qora pa kesh. Edicioni festiv i Hey What's Up, më 1 janar, ora 16:00. Edhe po vjen i tek. E porta shkuna. Moti mundsohet nga uj rrugove. Ishte kjo promoja e emisionit festiv What's Up, më 1 janar. Farë moti do t'ket. Qarë moti do t'ket, me rëndësi gjirimi për WhatsApp, o është kryr, ka përfundu, pështu që... Ka e mjekë një stres të mazë dhe këta. Po, e vërtet, sigur se në një. Unë e haljase këmë mjekë. Kiko edhe pak, abishe edhe pak. Mirë, jemi rikëtyverë sërish të bashku, pra me parashkimin e moti, taj përket ditës të sotme, edhe për sot. Pra, meteorologët parashojnë më kërësisht të vranët duke dhe intervallim djelë, po ashtu rrish i shiju në pjesën përëndimore. Gjiljani së bashku me Mitrovicën i shiju në dhe këto dy vendet, pakës më tëftota që registrojnë e temperaturë minimalit duke fiduar me minus 1 grad Celsius, 0 grad bashdoj në shumicën e vendeve të tjera. E pas ditë, temperaturat më të larta pritë të shënojnë nga 7 grad në kryeshtet, 7 po ashtu duke të më e larta në pej, e qyteti Gjakovës me 3 gradë më shumë, do të arrije më të lartën për ditën e sotme deri në 10 gradë Celsius, 10 gradë pra më larta për sot, e gjatë ditëve në vijim duhet të kemi shumë kujdes, pasi që do tjetë të mjaftohet dhe temperaturat minimale pritët të zbresin deri në minus 11 gradë Celsius. Do thëtë në Gjakovë do të ketë ndryshim të temperaturë 20 gradë. Prej plus 10 në minus 10, 20 gradë. Po, shumë e vërtet. Kështu që keni kujdes, vishu një trashë në ditëve në vijim, sepse do t'jetë ftoft. Shkoj me pak marketing dhe këte jemi me lajmet e parafundit. Moti mundsohet nga uj rrugove. Ora është atë emisioni më i mire. Gjidhje shpejt dhe e lehtë për nevoja tuaja. Merë Express Kredi për vitëri në bankën Raiffeisen dhe në 5.000 euro. Pa bashku amarës, pa garantues dhe pa kolateral. Banka Raiffeisen, juron festat e fund vitit.
kemi një detyrë speciale nga IPCO. 10.000 shpërblime. Deri në fund vit. Jepi. Shpërblime si iPhone 7, MacBook Air, Samsung Galaxy S7, iPad Pro, Samsung LED TV, Mini Cooper One dhe Range Rover. Sir Yll, 2.000 shtrakthurje, merë 2 GB nga interneti më shpejt në vend dhe mundësin për të fituar një nga 10.000 shpërblimet duke përfshirë premit kryesore, Mini Cooper One dhe Range Rover. IPCO, shumë dhurata. Për qaste të bukura dhe festive, Dolcella, për gdhelje ambel e fantazis, knaquni me shijen e begatshme dhe të papërballueshme të Dolcella krem pudingut, vanilje dhe çokolat. Babaduku është këtu! Prej të hënës, deri natën e vitit të ri, zbritje sot adun zemra në Viva Fresh Store! Përve zbritjeve në produktet esenciale, mira produkte shtëpjake në aksion festiv, merë një gratis. Oferta përfshin të gjitha enët për gatim. Tova, tengjere, tiganët, gjyyma dhe gjezve. Enët për stërvim. Pjotat, djugët, pelunjet, thikët, gotat dhe finxonat. Të gjitha mjetet për pastrim. Nxemëset, pajisit për banjo, poqat elektrik, tharëset e robave. Tekstilin shtëpjak, batanijet, jorganët, jastëkët, mbulojat për shtrat, për divan dhe për tavolin. Banjoret, peshkirat, tepijat e të tjerë. Qindra modelet të lodrave, produktet e autokosmetikës, shampon për gjava, antifriz, aromatizues, aksesorëve ture. Blej dy produkte, merë një gratis në të gjitha produktet shtëpijake. Gëzuar, vitiri, Viva Fresh Store. Jemi në muajin e festave dhe në butikun Qarbi filluan zbritjet festive, koleksione për femra dhe meshkuj të modës së fundit, kombinime pa fund për mbrëmjet e juaja të veçanta me brendat e njohura italiane, tani me zbritjet duke filluar nga 20% deri në 70%. Qarbi për të gjithë. AFM. Koleksione të reja dhe me plot shije. Të përfaqësuara nga dizajnet moderne dhe të kërshetuara me elegancë nga AFM. AFM. Përfaqësues për Kosovë Vahidi Tekstil. Gratis. Oferta përfshin të gjitha produktet për meshkuj, femra dhe fëmijë, duke filluar me xhemperat, rrokat, tuksat, këmishat, pelerinat, të gjitha llojet e jakneve dhe palltove, qindra modeleve të dorzave, kapelave dhe shallave, farmerka, pantolla dhe trenerka, Hello Honka dhe të gjitha produktet e brendshme, pandufet, këpucët dhe çizme. Blej dy produkte, merr një gratis në të gjitha gjitha mosha, gëzuar, vitiri, Viva Fresh Store. New Playboy Queen of the Game. Press to play. So
terafert në Komodita Home. Rezistencë, qëndrua shmëri. Set pjata 17 pjeshën nga qelqi rafinuar jo poros për vetëm 14.99 cent. Komodita Home. Mëngjesi shikues të Klan Kosovës. Ultimatumi i dhënë nga Beogradi qeverisë së Kosovës ishte temë debatit edhe në emisionin Infomagazin të Klan Kosovës. Azem Vllasi tha se nuk duhet qeveria e Kosovës të nënshtrohet këtyre kërkesave të Beogradit. Në vazhdim ndjekim deklaratën e kësaj çështje. Qeveria jon duhet të reflekton s'po ku këso herë një dignitet edhe të regon se qeveria nuk ositërisht kush kur do në hinë e dele si mas tekeve të Beogradit, apo në kitë ras duke si mas do problemeve dhe mës marveshjeve në mes korpusi, për brenda korpusit sërbë në Kosovë. Për ti nëse e merë me udheqë, për shtetin, a pyte domaqini i shpis Allahili, a ki kapacitet me kënë domaqin shpije. Për shteti, shteti o shpia, për shteti është menageri i shtetit, dhe me thonë, i zëti shpis. Edhe tash të ti, nëse shtruhet pytja, me thonë, vala, unë e s'jom me konë domaqin shpia, ke po vlazni t'jallë shojt një matë zotit, bodë dishka, ama ta kish shtetin, edhe të pajtosh me faktin, ti rozë shkrut, me thonë, kraht, nuk jom i zotit, ti dalë kraht shtetit, atëhere, kuku për neve dhe kuku për shtetit. Ndërkat qasjen në veri të Kosovës, sërbët e kanë pa kur farë pëngesa, atje shfrytëzohet të rrugë alternative, cilat nuk kontrolohen nga policia e Kosovës. Në për njërën prej tyre ka qërkulluar ekipi Evropës e Lirë. Nga Serbia në Kosovë mund të hysh pa asnjë kontrol. Këtë e konfirmoj ekipi Evropës e Lirë që shfrytëzoi një rrugë alternative që shpije nga Novi Pazari në drejtim të fshatit Bajnsk të Zveçanit. Pas rreth 20 km rrugë të pasfaltuar del një shenjë se aty mbasi do të ketë një pikë kontrolli kufitar në mes Serbisë e Kosovës. Derisa kjo të ndodhë, banorët këndej ka territori kosovar, thonë se rruga është goxha e shfrytëzueshme për ta, por edhe për kontrabandë. Këndej kalojnë kryesisht banorët e Zveçanit dhe Mitrovicës, por policia tashmë ka nisur të dënoj ata që po kalojnë ka jo rruga, pasi që po thonë se kjo është një farkalim ilegal. Dëgjaj që natën kalojnë makina e kamiona, por se di nëse ata levizin legalisht apo ilegalisht. I ljudi koj zhive tu, janë disa banorë që jetojnë aty pranë, dhe atyre më afer ju bie të shkojnë në Novi Pazar, se sa në Mitrovicë, dhe kur të kthehet ndodhë që për atë rrugë që e ka bërë, ti shqiptohet dënimi. Ndryshe qeveria Kosovës ditë më parë miratoi vendimin për shpronësim të pronave për ndërtimin e pikave të përhershme kufitare me Serbinë, ku mes tjera shvin pika e Bajnskës në Zveçan dhe një tjetër në komunën e Zubin Potokut. Edicioni i fundit i lajmet mëngjesit për sot në orën 19:00. Faleminderit Floren për gjitha këto informata, është koha për blokun e fundit apo blokun e shenive në programin e mëngjesit. Është Agnesa e cila na flet më shumë rreth Zain Malik dhe Gjigji Hadid me lajmet më të reja që na vijnë nga ky çift. Pastaj e kemi inhalatorin të cilin na e sjell Ardian Gaziri, top 5 filmat më të shikuar në kinemat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pastaj na vjen storia nga Prince Coffee House. Dhe në fund e kemi një lajm i cili vjen nga kopshti zoologjik, Llovri dhe festat e fundvitit në këtë kopsht zoologjik. E tash më shkoa që t'i ftojmë gazetarët tonë në studio. Agnesa Gaziri, Shqipja.
tebi. Ishte pak ma poshtë diska, zisa ka zi. Pak ma poshtë. Kjo është e godë, bol. Po, jo, se shtash mi e tamo. Se shtash mi. Tamo njemi, tamo njemi. Që ka ndodh me Gjizi Hadidin edhe... Nuk jo ndodh, mirëse është përgjatë këti vitit edhe pse kam pasë probleme, po kanë disa lojmet mira dhe kanë disa befasit. Që i ndesht me fut ato ndonit e vitit. Po, të këta e kanë pranu këtë lutjen të jam që e kom bojë apën e kalume që mos më ndohë mu kërkush. Po, që ka i pretë këtë qift, hajde shumë stohet. Temi në studio, kemi pak... Këtë ju ndonë dhe diqka. Nështë a jënë ndonë dhe. Nështë a jënë të për loqë, tash. Nështë a jënë të ndonë. Të rëgjona pak shkurt lojmin që ka ndodhë. Okej, po pritët që Zeyn Malek mi propozu Martes Gjigi Hadidit për vitin. Sko ka kjo befasi, që shë mënët me ndodhë me pas befasi me të propozu dikosh Martes edhe me marrë vërshën e ty, këtu edhe Shqipja edhe Ardioni. E po Gjigi Halua nuk e din. A, nuk e din, Gjigi. Së pas të anikë kështu në... A mi porët se përdu me da bleni u nozë, da po surprizë. Po, bashkë ashtu. Shkojmë në qytetin e PS, është fjalla për diçka shumë interesante, është fjalla për... Flasim për një shpeks të inhalatorit, inhalatorit që që kemi përmend përdurit, zakonisht për njerës, po pse jo dhe për neve të cilet në ditë caktume mui me pas problemet të ndryshme me frimarje, për që ka është fjalla ardhje? Po është fjallëja për një njeri, Smail Mulaj, i cili vjen nga një fshat i PS, fshat i Lozhan, a e ka shpik një inhalator për frimarje. Këtë shpike e ka bo rasisht. Jo asë rasisht, po faktikisht është fut në pun me indimu qendrën e mjekësisë familjare në PEJ, ku punën si elektricist, aty jo më prish aparaturat e frimarjes inhalator, të dhe i ka mendu hajt me regullu një. Edhe kër e ka regullu, ato normalisht ajo i ka dalë shpike. Pas ta i kanë fillu edhe procedurat e patentimit, për du patentuaj e ti ka marrë dikur rrëth 2 viteve ko, po që ka vlenë të seket është se sa ne si shëqëri edhe sidomos pushteti jonë mirën me politikat ndryshme, ma mirën letë mirën me zhvillimin shëqëror, që është për shambull mbështetja e këti njeriu, sepse aja ka shpik tashme ato, për nuk ka mjetë financiare që me prodhu ato, me fabriku në seri. E kësi lej shpikjes kemi pas për gjithë vitit, njerës të ndryshëm të cilët kanë shpik që këta të fundit të cilën e kemi siel, pas ta i ka pas shpikje të ndryshme që qoftë lojmet të cilat i kanë siel, që zakonisht kër i realizojmë edhe njëherë ato story, atë reshije që nuk kanë këta njerës ndime shumë të madhe, po do të me shty ma shumë me gjyks këtë farpune. Shkojmë story. Ky qytet njëhet si vendi vlerave dhe kulturës. Janë njerëzit ata që jashtojnë hijeshin PEJ-s. E PEJ-a ka 10 karakter të tillë. Në pamje të parë duket si njeri i rëndom, por mendja e tij bën projeksione të veçanta. Profesioni që ushtron është elektricist, por i shkojnë përdore edhe inovacionet. Shpike e tij është ky inhalator që u shërben të gjithë atyre që kanë probleme me frymarrje. Ndërtimin e saj e filloj për të ndihmuar personat në nevoj, por ja që i doli një shpike e bukur. Në këtë shpike e kam po, këtë pajisje e kam po duke i parë nevojen për pacient, që ka nevoj edhe aparatet e vegjel që nuk po funksionojnë që është duhet. E kam punu këta për të mirën e pacientve. E kam punua nuk e kam ditë se qëka jam të punu. Në fakt, unë e kam ditë që qëka jam të punu. Por nuk e kam ditë që mundet me konë një shpikje e rej. Si çdo inovacion, edhe kjo makinë ka kaluar në për të gjitha fazat e inspektimit para se të patentohej. Ishtë drejtori që ka qenë këtu në QKMF, më ka uzu, tha, masi që i ka pa pajisjen, tha, më ka uzu për më shku në Ministrinë të Tregtisë dhe Industrisë,
për me bo një kërkes për patent, për mu patentu pajisja. E kam bo kërkesen, pas një viti e gjysëm ashto, më kanë, i kom plëcu ato gjitha. E veçanta e këtij mjeti është se në të mund të shërbehen të gjitha moshat. Kjo mundësohet nga presionet e ndryshme të ajrit në këto valvula. Këto janë maskat për inhalim të pacientëve. Tash i vendosim këto në aparat ku mund të kryejnë inhalimin pacient. Ky aparat shërben për 4 pacienta. Si po shifet. Se përket presionit e ka njëta ju? Presionin e ka konstant, çdo dalje e ka presionin konstant, por nuk është presionin njëjtë. Dalja e pare e ajrit është e dedikume për moshat treja për beba, e ka presionin më të ulët. Përsa këto dy daljet janë me presion më të lartë, edhe e treta është për mosha plesve, po mendoj, që është një presion i mesëm, krasi me këto tjera. Por shpiket e ti nuk mbarojnë me kaq. Shumë shpejt, Smail Mulej pritet të krijojë edhe një mjet të ri që shërben për pastrimin e ajrit dhe mbrojtjen e ambientit. Projekti im i radhës është një pajisje e madhe, pajisje gjigante të quaj, që është për parandalimin e ambientit, ndotjen e ambientit, njëkësisht është edhe për parandalimin e ngrojës globale. I ka disa funksione, filtrimin që e ban të ajrit në dotën, edhe temperaturat që kanë këto rafinerit që lirojnë një temperaturë shumë të madhe, e ban zvoglimin dhe një mas shumë caktume, një mas shumë të ullët, për me nej, e ullë temperaturën e ngrojës. Dhe pas këti inhalimit të Ardionit, shkojmë të top 5 filmat më të shikuar në kinemat e Shtetit të Bashkuarat Amerikës, për besoj që ka post prurje të reja dhe ka post ndryshime. Është hera e parë që gjatë vitit 2016 vinë 4 filmat 3 dhe debutojnë në pozitën 5, 4, 3, 2, veç filmi i parë është ai që ka qenë javën e kaluame. I shohim pamjet dhe i tregojmë se cilë janë ata filmat që e kanë kryesu box office-in amerikan për gjatë kësaj jave. Vendin e 5 të kemi Assassin's Creed, është një film i bazuar në franshizën e lojrave me të njëjtin emër. Unë nuk e di cila lojë është, po ishte një lojë shumë e famshme, ndoshta ajo e dini. Përndryshe është në regjinë Justin Kruzel bashkë me aktorët shumë të njohur Michael Fassbender dhe Marion Cotillard, një trio kjo që kanë pasur suksese edhe me disa filma të tjerë. Në vendin e 4 të kemi komedinë Why Him, që ka në rol kryesor James Franco, i cili vjen si një djalë shumë i shfrenum, edhe i cili dëshiron me taku familjen e të dashurës së tij. Mirë po, këtu krijohet një raport shumë interesant, sepse familja e dashurës së tij janë shumë serioz, përderisa ky është mjaft jo serioz, as pak. E në vendin e tretë e kemi edhe filmin Sing. Në fakt përshojmë ende pamit, këto e në pamit e fundit pra të këti filmi. E filmi se nga është një animacion i cili sjellë në rolit kryesore aktorët Matthew McConaughey edhe Reese Witherspoon, të dy janë fitues të çmimit Oscar, bëhet fjallë për një pronar të një teatri i cili pëson disa krizat të ndryshme dhe mundohet me dojemos me shpëtu teatrin bashk me meqë dhe kolegët e ti, për kondër shumë shumë gjërave të këqija që ju bëhet. Është një koal, ajo në rolin kryesor. Në vendin e dytë kemi filmin Passengers, i cili është gjithashtu debutant këtë javë, Jennifer Lawrence edhe Chris Pratt janë në rolin kryesor, po është science fiction, edhe bëhet fjallë për një anije kozmike që udhëton drejt një planetit, mirë po ka problem me disa dhoma edhe dy pasenxerë.
Kanë benzin, mirë po, këta dytë që i po i shohim, do më thonë, e gjejmë veten dikon rreth 90 vjetë për para. Pra, shohim prej gjumit edhe e gjejmë veten 90 vjetë për para. Kjo është problemi që ju ndodhë këtyre dyve. Për diri saj, kemi edhe pozitën e parë, që edhe këtë javë është Rogue One, a Star Wars Story, pra, seria më re Star Wars, i cili këtë javë ka rritë me i grumbullu 64.3 milion dolar. Edhe në këtë ngjarje, ajo që është e veçanë që i kanë marrë disa njerëz të thjeshtë që i përfshin në disa ngjarje të jashtëzakonshme, pra edhe ata bëjnë një performancë si superheronj. Okej, kështu që januari paska më qenë shumë i mirë sa i përket filmave. Në janar do të shohim edhe ato konkurrent për Oscar edhe për... Fillon ajo filma festivaleve. Faleminderit shumë Agnes për gjitha këto informata. E prej Agnesës, prej filmave, dalim tek Prince Coffee House edhe me një mbërësirë shumë të mirë që unë e qita pares prej studios Shqipën për faktin se nashkej Lëngu i gurës. Tash mas emisionit kena më shku edhe me provu. Mas emisionit nga ka premtur Shqipja si AGK-ja fri edhe nga kena fri prej Shqipës. Fri kene. Okej, kësa i here kemi sjell recetën Amël Kuqe, është një recetë e re në Prince Coffee House. Përgaditet me një procedurë mjaftë nga dashme, përshkak që duhet të pasi të përgaditet pjesa e parë e kësa recetë duhet të pritet për 12 orë, kështë që është një proces pak më i gjatë, që shtatë dhe ti ma herët me 30 duhet me fillu me përgadit që me pas të gashme me 31, po ajde të shkojmë të ndjekim procedurën se si bëhet Amël Kuqe. Mirë se keni ardhë në kuzhinën e Prince Coffee House. Sot për juve, po pregatisim Amël Kuqe. Fillojmë me pregatitjen e tyre. 5-10 minuta bëhet tundje e kopres, shlagotin. Nëse është basë me e vogën, vëhën dhe të dhe në mikserën o tundë. Shkojmë e pjesën e dytë me kremin, tash me kremin e që duhet më përzime atë pjesën tjetër, qumshti. Qesim kremin. Dheri sa këtë tundet, filloj me kremën e tretë. Me bëjmë matjen e ujit. Filloj me procedurën. Këtë duhet më tretë me ujë, këtë kremë. Për përzirin, që mësë me mejtë dronca. Kjo është krem pak si shtrëngus. Nuk është asë gelatin, asë gel, po është shtrëngus vetë i kremës. Për përcus, vërtej. Nja me pushu pakës. Dheri sa të botë. Tashën basje, ena është kje e mbushme, e shprasin këtë enën matë madhe, shka ku me pas hapsirë për më bëbë tretja e dy pjesme. Me qesëm. Në bojnë përzirjen. Kja përfundojt, është edhe kja është tujse e gatshme. Në bojnë përzirjen e pjesës të tretë.
Krem vanile. Po. Ma special është për këto. Ma bërë kuqet. Shrebojmë. Masa është bashku. Mirë. Tash fillojmë me procedurën e mbushjes. Largojmë pakës këto. Shkojmë procedurën e mbushjes. Këto e silikonat. Këtu do të vihi në basë mbushjes në fres. Po njerë e bojë mbushjen për e pastaj. Kjo është kremë dreze. E gatshme, po e përpunume, e përpunujmë ekstra për mbushjen e këtyne. E bojmë rajen e këtyne për me shku në gjitha pjesët qoshet e silikonit. Pa t'i shpani thjesht, në barohet, si keks. Një loj keks e mbarohet. Edhe e bojmë matjen e këtyne, sa duhet me prej për afërsesht. Kjo duhet me qenë e nëzit. Filloj me. Ta shëboj të rjekrën e tyne. Në kokos. Pak një. Pasi uftafën, të shkoj me dekorimin e këtyre. Një dekorim të letë. Kjo është e tëra. Sjona bune, te. Këtë më nëzëzë. Për nësë përbëdhej me pojtë. Qysh përta cokulli, zëzotit, marë roft. Veshë me nëjë me një pijatë, për shumë me një 7 ambelcina, 10, 15... Kjo duhet me u konsumu me njëherë. A, anë i dhe me njëherë këshim konsumu në kredi, këshim me njëherë këshim ljona. A di që është përgaditur, do është prap me hi në frigorifer me uftof për një kodë gjatë, kështë që e kom pasë pa mund shme me siel me njëherë. Vazhdojni, Prince Coffee House, atje i keni gjitha këtë receta dhe këtë umëlsina. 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 Shkoj me një fest. Shumë interesant. Shumë interesant, në Kopë Zëllëgjik. Po, shkojmë në Kopë Zëllëgjik, edhe ata e festojmë vitin e ri. Është hera e parë që në një Kopë Zëllëgjik festojt vitin e ri, jo prej stafit, mirë po prej kafshve. Në gjithashtu janë edhe dhuratat që ju kam bo këtëre familjarve të këti kofshti zoologjik, të pillu prej tigrave, luanve e disa kofsht tjera, cilat po i përjetojnë shumë mirë këtë fest. A i qelë që në shpejtë të ratën. Që shumë, hajde. Për hirtë parë po e shiojnë frymën festive. Një predh është dhurat nga kofshti Lori Park Zoo për të gjithë familjarët e tyre.
Duket që kjo është shumë argëtuese, sidomos për tigrat, sepse po kënaqen duke eksploruar. E krahas bredhit, ka edhe shumë durata që, këtë vit, Lori Parksu ka vendosur t'ju jap kafshëve të cilat i mbajnë aty. Sipas tyre, përderisa e gjithë bota e shijojnë atmosferën festive të fundvitit, edhe kafshët duhet ta bëjnë një gjë të tillë. Ata dinë dhe përjetojnë shumë. Bile dinë të emocionojnë më shumë se njerëzit. E kjo po vërehet me gjithë këtë organizim që i ka bërë kafshët shumë të lumtura. Moti mundsohet nga ujë rrugove. Ha, ha po, tigrit të hongër pisha? Ua! Shumë e hera po, që përshohë që një tigrë hanë pisha. A kam po këta, kam mërman, ta keni po ju? Tigrë që jam? Jo, po të nëjtë nga pisha, po jemi hongër. Kena, kena po, po jemi hongër. Mirë, a përshkoj me parashkimin e moti pasi që jemi edhe në fund, po ashtu edhe nuk kemi shumë kohë, atëherë për ditën e sotme parashikimet po tregojnë që mot kryesisht i vranët do të na karakterizojë gjatë ditës, siç ketë edhe rreshje të shiut që do të jenë më prezente në pjesën perëndimore, po ashtu edhe gjatë ditës pritet intervalit me diell. Temperatura minimale ka zbritur me -1 gradë në orët e parë të mëngjesit në qytetin e Mitrovic dhe Gjilane, vazhdoi 0 gradë në vendet e tjera. E pas ditës temperaturat më të larta do të arrijnë nga 7 gradë në Prishtinë, 7 po ashtu do të jetë më e larta në Prizren e qyteti i Gjakovës edhe kësaj rate do të dhe me ngrat me 10 gradë Celsius, pra 10 gradë maksimale për ditën e sotme dhe gjithë teritorin e Kosovës. Faleminderit shumë Genta. Faleminderit Pil. Shihemi nesër. Nesër sigurisht. Me mot më të mirë po besoj. Jo, vetëm vesh më kesh komo bubu mirë. Mundemi me gënyë edhe vetëm, pse jo. Edhe shkojmë pak me marketing dhe kemi lajmet e fundit për këtë ditë. Moti mundsohet nga ujë rrugove. Pas poku vato. Zgjidhje shpejtë e lehtë për nevojat tuaja. Merr Express Kredi për vit të ri në bankën Raiffeisen deri në 5000 euro. Pa bashkuamarrës, pa garantues dhe pa kolateral. Banka Raiffeisen, ju uron festat e fundvitit. Çdo tryezë, çdo pjatë, çdo gatim ka shije më të mirë kur gatuani me miellin Delino. Gatuaj me miellin e ri, gatuaj me dashuri. Delino. Christmas. Well, let's get moving. Christmas is upon us. So you have to be there for each other. Things are better. The world is better. That's why I'm here. We have to stand together. Are you ready, Hans? So Merry Christmas, everyone. Merry Christmas. Gjatë festave, shijo për mbajtjen më të mirë televizive në IPKO dhe Digital. Parol Hot, për grip, më i miri. Festat e fundvitit. Stobi Flips. Unë me shoqen time e Donën kemi shumë gjëra të përbashkëta. Një prej tyre është dhe vendi ku ne i rregullojmë vetullat, bëjmë grimin, prejmë, ngjyrosim dhe trajtojmë me keratin flokët, rregullojmë thonjët me shellak, kryejmë depilimin me dyll të arit dhe për fund një spa pedikyr me masazh të trupit dhe shputave të këmbëve. Të gjitha në një vend, po kemi kohë edhe për kafe. Qendra dermatologjike estetika, bukuri e shëndetshme.
Mishi i mirë, shef në kuzhinë. Buqyku, mish për qefi. AFM, koleksionet të reja dhe me plot shije. Të përfaqësuara nga dizajnet moderne dhe të kërshetuara me elegancë nga AFM. AFM, përfaqësues për Kosovë, Vahidi Tekstil. Prezantojmë kompleksin ekskluziv Eliza, i planifikuar me përpikëri deri në detajin e fundit, mbikëqyrje nga ekipet e specializuara në lagjen Dardania në fush Kosovë, me qasje të shpejt drejt kryeqytetit, 60% e hapësirës gjelbrim, rend shtëpiak i garantuar, mundësi ideale investimi në patundshmëri. Bëjeni banesën tuaj duke paguar për 84 muaj me 0% interes. Ne ndërtojmë. Cima Construction. A e dim që është një paketim ku përveç kafës në to ka edhe shpërblim. Prej 5 deri 500 euro ti fiton. Atëherë princi ty të gëzon me Fiat 500. Prinz Instant. Të inspiron. Mirë mëngjes i shikues të Klan Kosovës, ky është edicioni fundit i lajmeve të mëngjesit për sot. Dikush kritikoi dy këshillin gjyqësor dhe atë prokurorial të Kosovës, për këto dy këshilla u tha se janë jo efikas dhe nuk japin llogari. Këshilli prokurorial i gjyqësor nuk janë efikas, pos kësaj bazuar në një raport të Institutit të Kosovës për drejtësi, këta dy mekanizmat e drejtësisë kanë probleme edhe me integritetin e tyre. Në këtë raport të publikuar të hënën, thuhet se KGK, KPK edhe pas disa vitesh nuk kanë hartuar legjislacionin sekondar e edhe kur e kanë bërë në disa raste, këtë e kanë bërë në kundërshtim me ligjin. Sipas Ehat Miftarat nga IKD, miratimi i disa rregullorëve pos varritë të qëllimshëm, sidomos nga këshilli gjyqësor. Të dyja organeve u mungon llogaridhënia e ndeshkueshmëria. Dhe për kundër faktit që me ligj kryeprokurorët e kryetarët e gjykatave duhet të raportojnë në baza 3 mujore para këshillave dhe të njëjtat raporte të mbrojnë para këshillave, kjo nuk ka ndodhur në praktik pothuajse se asnjëherë gjatë vitit 2016. Pos kësaj në këta dy këshilla nuk po funksionon edhe një gjë tjetër. Se mekanizmat e vlerësimit të performancës dhe të dhe disiplinimit për gjykatës të prokuror edhe pse janë ndërtuar në letër, në praktik nuk po funksionojnë. Kanë kaluar 6 vite që kur Këshilli Gjyqësor nuk e ka bërë vlerësimin e performancës së asnjë gjykatëse. Këshilli Prokurorial i Kosovës ka bërë vlerësimin e performancës prej 1/3 të prokurorëve aktual. Për këtë arsye, kjo organizatë ka një rekomandim për Këshillin Prokurorial. I rekomandohet që ta rishqyrtoj edhe një rregullorën për transferimin dhe avancimin e prokurorëve të shtetit, respektivisht nenin 9 të saj. I rekomandohet anulimi i rregullorës për bashkëpunim institucional, zbatimi në praktik të rregullorës për komunikim publik. Rekomandime kanë edhe për Këshillin Gjyqësor. Që të përmbush obligimin ligjor dhe të ftoj kryetarët e gjykatave për të raportuar para këtij këshilli lidhur me administrimin dhe menaxhimin e gjykatave respektive. Pos këtyre, KGK-s i është rekomanduar dhe hapja degëve të gjykatave themelore në fush Kosovë, shtime e unik, pasi që këtë e parasheh edhe ligji për gjykatat. Do të flasim tani për ekonominë. Ministri i Financave Adolo Hauti po insiston se gjatë vitit që po e lejmë ka punësuar 18.000 kosovarë. Ndërkaq rritja ekonomike është 4%. Ai lavdroi edhe doganat e Kosovës që thyen rekordet hyrave. Disa prej këtyre punëtorve mund ta kenë nisur punën në këtë vit. Mbase edhe këta të tjerët.
Ministri i Financave Abdullah Hoti po këmbgul se gjatë vitit 2016 janë hapur hiç më pak se 18.000 vende pune. Një sukses tjetër që Hoti përmendi ta ketë arritur në vitin që po lëm pas është rritja ekonomike prej 4%. E sa i përket legjislacionit, kreju i dikasterit të financave tha ta kenë përmbushur 85%. Ministri Hoti më së shumti u mbor me punën e doganave të Kosovës. Tek dogana e Kosovës kemi pas një vit rekord të tyrave. Dogana pritet të përmbyllë këtë vit me tyra mbi 1 miliard dhe 40 milion, që është 88 milion më shumë se sa vitin e kaluar ose 9.3% më shumë. Krejt sukseset e vitit 2016, si pas Hotit janë premisa se viti ardhshëm do të jetë një vit shumë i sukseshëm ekonomikisht. Ministri Hoti tha se 2308 biznese janë pajisur me arka fiskale, ndërkaq është rritur numri i shoqrive të mëdha biznesore për shkak të kushteve të favorshme. Ai pati fjalë të mira edhe për një agjenci që u ka kthyer shumë para qytetarve që u a kishte marrë në formë të taksave. Administrata tatimore ka rimbursu në total nga fillimi i kësaj politike 13 milion euro, pra ju kanë kthyer qytetarve dhe familjeve në Kosovë. Administrata tatimore ka qenë shumë angazhuar në për të implementuar ligjin për faljen e borxheve. Ka falur borxhe në shumë prej 216 milion euro. Sa i përket planeve për vitin e ardhshëm, ministri i Financave u zotua se do të bëjnë reforma dhe avancim të listës së mallrave esenciale. Ndërsa, për buxhetin e miratuar për vitin 2017, sa se është buxhet rekord edhe për nga shuma edhe për nga përmbajtja. Këtu përfundua me lajmet e mëngjesit për sot, ju faleminderit për vëmendjen. Faleminderit shumë Florent për gjitha këto informata. E kështu kemi arritë në fund të programit të mëngjesit. Është koha që t'i falenderojmë edhe sponsorët tonë Besnik. Fillojmë me Ipko. Edhe ju mund t'jeni pjesë e lojës, sidomos për veturën, super veturën Range Rover L27 Thurje 2,17 € dhe kështu do të futeni në lojën e madhe shpërblyese. Mos harroni se gjatë ditës së djeshme është ndarë edhe shpërblimi i dytë kryesor, është fjala për Mini Cooper One, ndërsa të premte në orën e pasdites për orës 18:40 do të ndahet edhe shpërblimi kryesor Range Rover Sport. E pastaj e falenderojmë Devoli Prince Cafe me gjitha produktet e saj, duke filluar nga Prince Cafe Turke, pastaj me Insta Cafe e shumë çka tjetër. Dhe për fund, falenderojmë Podravkën me gjitha produktet e saj, duke nisë prej supave, duke nisë prej ushqimeve të mëngjezit, e shumë çka tjetër. Ju faleminderit juve sponsorve, ju faleminderit shikuesve që keni qenë me ne për 2 orë e 15 minuta. Shihemi nesër. Emision mundësohet nga IPKA. Rrethi